Sërish së bashku dhe s'ka se si të ndryshe dhe në ditën e fundit të muajit korrik, 31 korrik e mërkur, jemi këtu në Dita Jonë në A2CNN IQ, si pa e kuptuar edhe një muaj. Gjithsesi, ne jemi në këtë numërimin mbrapsht edhe këtu në Dita Jonë, sepse të premten do të jetë edhe dita e fundit e këtij sezoni, kështu që numërojmë ditët për qëndruar pranë jush dhe për t'ju informuar. Mirëmëngjes nga unë Aulona Minga. Mirëmëngjes nga unë Blendi Salaj, vim drejt për drejt nga Aba Center në kryeqytet në shtëpitë tuaja. Zonjë zotrinj, ju urojmë mirëmëngjesi dhe këta janë disa prej temave dhe të ftuarve mjaft interesante që kemi për sot, për ju. Sot në Dita Jonë bëjmë një rezume të stinës politike që ofroi gjysma e parë e vitit 2019. Një vit që nisi me protesta studentore dhe u pasua nga djegja e mandateve dhe protestat të opozitës. Mbërriti në mes kur zgjedhjet vendore me pjesëmarrje të cunguar u zhvilluan më 30 qershor. Por konfliktet mbeten të hapura mes shumicës, opozitës dhe presidentit. Dhe për të folur mbi këto tema ne kemi sot në studio kryeredaktorin e gazetës Mapo, zotin Anton Palushi, që do të jetë në orën 8:30 në Dita Jonë. Janë duke ardhur makinat që drejtohen vetë, të cilat do na lejojnë të shikojmë A2CNN në rrugës për në punë. Ato janë elektrike, ekologjike, të sigurta dhe fantastike. Sot do të flasim për makinat në Dita Jonë, për modelet e ndryshme që hidhen në treg dhe avancimet teknologjike që vijnë bashkë me to. Do bisedojmë edhe për disa prej modeleve më popullore në Shqipëri dhe preferencat tuaja. Bashkë me ne, sot do të jetë në program Gazmen Malo nga revista online automag.al. Me profesorit Montupën do t'ju sjellim edhe sot 5 fjalë të vyra të gjuhës tonë, të cilat rrezikohen nga fjalët huaja. Cikli yni i titulluar 5 fjalë vjen tek ju çdo të mërkurë në Dita Jonë, ndaj mirëpresin profesor Tupen edhe sot në të mërkurën e fundit të këtij sezoni rreth orës 8. Shumë mirë, këto ishin pak a shumë edhe... Përshen që ti thua e fundit e këtij sezoni, po kemi nevojë për pushim edhe ne si shumë të tjerë. Megjithatë. Çfarë bën një vajzë kur ka nevojë për pushim? Shkon për nuk e di, shopping për kështu. Çajnë këto gjërat e plazhit e kapelet e ku diun se çfarë apo kompensohet nuk jam shumë. Megjithatë shopping është terapi më vete, por që gjithsesi mjafton nganjëherë të fikësh telefonin, celularin, mos kesh asnjë takim që të pret, mos takosh Blendi në orën 7 të mëngjesit dhe ky quhet pushim. Cili është modeli i preferuar i makinave që ju keni ndërmend? Duam të pyesim sot, pra me që do flasim për makina, duam të pyesim edhe cili është modeli që ju preferoni më shumë. Mendoj që shumë nga çunat e kanë një model të preferuar, edhe gocat tani më, po. Janë djemë të cilët për siguri kanë më të lehtë kanë të thonë se cila është makina e preferuar apo nëse të pëlqejnë në brunet apo bjondet. Po, se mund edhe ti ndrosh. E kam fjalën makinat. E pra, një shumë. Mirë, kjo është pyetja që ne jemi në Facebook, na shkruani, mund ta ndiqni në Instagram, në Facebook, natyrisht edhe mos harroni dhe aplikacionin ton A2CNN për të qenë gjithmonë të lidhur dhe bashkë me ne në celularin tuaj. Dhe këtë pyetje jam kurioze t'ja bëj edhe Erion Dushit. Për makinat, po, pse jo? Për makinat. Tani, tjetër gjë është çfarë ngasim, që shiko, kur ke një makinë, ti krijon edhe një marrëdhënie emocionale me makinën që ke. Po ne po të pyesim sot Erion, jo për atë që ke, që jam i sigurt se do, po për çfarë do doje sikur parat mos ishin problem? Shoferin. Do doja vetëm një shofer. Ti do vetëm shofer. Ti do të rish brava domethënë. Patjetër, vetëm 100% kohës. Po vetëm me çunat, me gocat. Mirë, s'është ide e keqe që ti ka shoferi pas e kush. Atë sugjeroj një limuzinë që të bëni shumë pra. Ose një furgon autobus. Mirë, gjithsesi, kthehemi tek makina jonë e fortë që është A2CNN dhe lajmet, presim ta informosh, linja për ty. Menjëherë pas siklës. Ish kryetari të Bashkisë së Durrësit Vangjush Dako dhe familjes së tij është ndaluar hyrja në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Vendimi i bërë publik nga Departamenti i Shtetit dhe është marrë nga sekretari amerikan i Shtetit, që thekson se ish kryetari i Bashkisë së Durrësit është përfshirë në raste madhore korrupsioni. Ligji amerikan i jep të drejtë sekretarit që vendimin ta bëjë publik ose t'ia komunikojë privatisht zyrtarit në fjalë. Sipas njoftimit, Vangjush Dako, bashkëshortja e tij Alba Dako, djali Giulio Dako dhe vajza e tij Casey Dako nuk lejohen të hyjnë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Edi Rama përsëriti djegatishmërinë e tij për të diskutuar me opozitën, por bëri të qartë se nuk ka zgjedhje të parakohshme. Në konferencën për shtyp, ku bëri edhe një bilanc të muajve të fundit, kryeministri theksoi se nuk ka ndërmend të harxojë kohë duke pritur Lulzim Bashën dhe se temat e diskutimit ishin të kufizuar. Nuk kam asnjë paragjykim, asnjë kusht, duan të ulen dhe diskutojmë për të ardhmen, e ardhmja vjen më shpejt se sa zhduket. 2021 është
shumë afër. Është shumë më afër se sa që i duket atyre. Dhe nëse ata vazhdojnë kështu, edhe disa muaj 2021 e kam paketuar përsëri me duart e tyre. Ofertën për ndihmë të kryeministrit, presidenti i Republikës e sheh të panevojshme. Kreu i shtetit tha se nuk do të lërë vendin këtë verë në pritje që palët të binde dhe të dialogojnë, teksa nuk konfirmoi të kishte marrë përgjigje nga OSB në ftesën për të dialoguar krizën. Meta tha se pas zgjedhjeve lokale gjithëpërfshirëse nuk do të ketë vendim pozitiv për hapjet e negociatave në tetor dhe se opozita duhet të jetë pjesë e 13 tetorit. Unë e falenderoj për solidaritetin e tij. Unë po të kem një problem shëndetësor, shkoj te doktori, e kuptoni se askush s'mund të më jap një ndihmë më të madhe se ai. Unë nevojë për piktura nuk kam. Sa i takon parametrave të mi, ata janë gjithnjë në përmirësim dhe jam gati tani për majën më të lartë që ka Shqipëria, për majën e korabit, në rast se edhe ai ka me dëshirë të na bashkangjitet. Kjo është një gjë e mrekullueshme. Unë i di që ai ka çik vështirësi me malet e Tropojës, po me malet e Dibrës si më të lehtë e ka. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha paralajmëroi se opozita është e vendosur të përballet në çdo qytet për të mos lejuar që ajdutet e pushtetit vendor, siç i quajti ai të zgjedhurit të rinj vendor, të hyjnë në zyrat e bashkive. Basha i quajti kushtetuese 13 tetori si datën e zgjedhjeve, por nuk deklaroi nëse do të regjistrohet për të hyrë në garë. 13 tetori është data kushtetuese e zgjedhjeve lokale. Partia Demokratike është gati me 13 shtator, me 13 gusht, me 13 tetor, me 13 nëntor, në momentin e parë që ne do t'i garantojmë shqiptarëve lirinë e votës, ne e dim që qeveria hajdute e Edi Ramës merr fund dhe shumica ramaik do të kthehet në shumicën e re qeverisë së Partisë Demokratike. Maqedonia e Veriut ka më shumë mbështetje për çeljen e negociatave se sa Shqipëria. Konfirmimi vjen nga eurokomisioneri Johannes Hahn, që pohon se kriza politike në vendin tonë ka rritur skepticizmin në procesin e integrimit. Për Shqipërinë, për fat të keq, problemet janë tani në plan të parë. Opozita nuk është në parlament, qeveria ka vështirësi në mbajtjen e një dialogu dhe ka një procedurë për shkarkim kundër presidentit. Shpresoj që të gjitha forcat politike në Shqipëri të njohin seriozitetin e situatës dhe të kuptojnë se çfarë po bëjnë me sjelljen e tyre. Sepse 80% e popullatës dëshirojnë çeljen e negociatave të antarësimit, votues të gjitha palëve e mbështesin atë. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi nisi konsultimet me partitë politike për caktuar datën e zgjedhjeve të parakohshme. Fillimisht është takuar me përfaqësues të komunitetit turk të Kosovës dhe deputetët të Duda Balje dhe Bahrim Shabani. Sipas asaj që njofton presidenca, Thaçi ka biseduar për zhvillimet politike në vend pas dorëheqjes së kryeministrit Ramush Haradinaj. Kreu i shtetit nënvizoi nevojën për hapa konkret në përputhje me Kushtetutën dhe ligjet e Kosovës për të pasur sa më shpejt një qeveri funksionale dhe efektive. Zyra e shtypit e presidencës bëri me dije ndër të tjera se do të ketë takime me gjithë spektrin politik për zhvillimet në vend. Kaq për momentin. Faleminderit për vëmendje dhe mirupafshi. Shumë faleminderit, rion dushim me bllogun e parë informativ këtu në Dita Jonë, zonën e Zotrin. Do të shkojmë tani më tutje për të marrë më shumë informacione, do drejtojmë syt nga qielli ku na pret edhe meteorologja jonë Tanja Porja tani ka të gjithë informacion. Në fakt jemi ne në qiell. Imagjino një hartë është sikur ta shikosh diçka nga lart apo. Harta më afër së vërtetës në fakt, sepse kështu e kemi dëshiruar dhe kështu e kemi realizuar, megjithatë të kalojmë në kushtet e motit për territorin shqiptar, ashtu siç kishim premtuar në mesjavë do kishim përmirësim të kushteve të motit, pra që nga dita e sotme dhe në vijim kemi përmirësim të kushteve të motit në të gjithë territorin shqiptar. Kemi vetëm kalime vërënësirash në zonat malore, thuajse gjatë gjithë ditës, të cilat në orët e pasdites do të zhvillohen, do bëhen disi më problematike duke sjell edhe shira të përkohshëm në skajnë veriore dhe në verilinje, ndërkohë pjesa tjetër e territorit dhe kryesisht Bregdeti gjatë gjithë ditës sotme do të mbizotrohet nga motë e kthjellët. Për sa i përket temperaturave, ato do të rriten lehtë janë rritur në mëngjes, një rritje të lehtë sjell dhe mezita e sotme, priti që gjatë orëve të mëngjesit maksimumet të shënojnë deri në 28 gradë Celsius në pjesën më të madhe të zonës malore, ndërkohë në zonat e ulta dhe bregdetare temperaturat pritet të shënojnë nga 30 në 33 gradë Celsius.
Ky është parashikimi i motit për ditën e sotme në Shqipëri. Rikujtojmë që parametri i erës her pas here do të jetë problematik kryesisht në det dhe në brigjet detare dhe shumë më pak në territor në brendësi. Ky është informacioni në fakt i përmbledhur shkurtësakt dhe shqip. Shumë mirë. Pra, me sa duket do të vazhdojmë në këtë dita për të izoluar terracat. Me sa duket, më fal, rekomandoj të gjithë ato që kanë punime për të bërë në shtëpi, domethënë punime outdoor jashtë derës, që nga e mërkura deri të shtunën. Tani lyhet, sepse nuk është se shumë nxehtë, lagështia nuk është shumë e lartë në ajër dhe është dhe fundjava që nga e mërkura të premte mund të punosh dhe në fundjavë të çlodhesh edhe kaq ishte. Terraca izolohet. Shumë lyeni shtëpit atëherë, jepini sepse është momenti i dur. Dakor. Faleminderit Tanja. Në Dita Jonë. Zënë sotrin tani do të shikojmë pak trafikun në Tiranë në këto momente, shikojmë se ku ka trafik dhe nëse i hedhim një sy hartës siç paraqitet nga Google, pra me dënat që janë mbledhur nga mjetet që ndodhen tani në rrugët, dallojmë se ka vetëm disa pika tipike në fakt, cilat janë të skuqura sot mëngjes. Shikojmë fillim hyrjen e Tiranës në rreth rrotullimin e Shqiponjës, që ka ngarkesë siç ka zakonisht. Paraqitet më mirë Dritan Hoxha edhe rruga Todor Keko e Unazës së Re është okay për momentin, jo ndonjë gjë për të raportuar. Pastaj të tjera shenja të trafikut i dallojmë tek rruga Don Bosco, ka vështirësi të dalin Unaz Don Bosco sot mëngjes dhe bëhet një kolon e gjatë e makinave atje. Gjithashtu shikojmë se tek bulevardi Zogu i Parë, ndërsa Zogu i Parë gjithashtu tek rruga e barikadave, pra kur takohen me Unazën këto formojnë trafik në ato kryqëzime në këto momente. Tek Unaza në pjesën e saj lindore, kryqëzimet e rrugës Bardhyl me Kongresin e Manastirit dhe me rrugën Hoxha Tasin do krijojnë tek semaforët kryqet kuqe, pra ka trafik atje dhe ka makina që presin, jo ndonjë gjë kush e di se çfarë. Edhe fundi i rrugës Elbasanit kur takohet me Unazën, pra tek semafori tek Shtat Xhuxhat, do të ketë një grumbullim, grumbullim makinash atje, jo ndonjë gjë tepër e lartë. Megjithatë, është diçka, po themi. Tjetër gjë për të raportuar sot mëngjes, ka trafik tek në Unaz, në pjesën pranë piramidës atje dhe tek Tajvani, siç quhet, dhe aty ka një farë grumbullimi, por përveç kësaj Tirana përgjithsisht qarkullohet i qetë. Edhe rruga e Durrësit doja të thosha në semafor atje, por asgjë tepër interesante sot mëngjes. Është qetë. Është qetë, mirë, shumë mirë. Është edhe ky një lajm i mirë deri diku. Dakor, jemi në datën 31 korrik, dita e fundit e muajit, të shikojmë se çfarë mund të ketë ndodhur në 31 korrik, në mes të vapës. Dhe çfarë ngjarjesh mund të ketë. Ëmbëlsira lihet për në fund apo. Më të shënuarat në këtë datë, i shikojmë bashkë, më pas do të jemi këtu për t'ju informuar për sa takon edhe mediave online. Rikthehemi. 904. Seleniku bie në duart e arabëve të cilët shkatërrojnë qytetin. 1291. Arrihet një pakt për formimin e Konfederatës Zvicerane. Përvjetori i kësaj marrëveshje është festuar si dita kombëtare në Zvicër, që nga viti 1891 në 600 vjetorin e nënshkrimit të paktit. 1703. Shkrimtari Daniel Defoe, një nga themeluesit e novelës angleze, i njohur për romanin Robinson Crusoe, lidhet në shtyllën e ndëshkimit publik për krimin e shpifjes, pasi kishte botuar një pamflet politik satirik kundër qeverisë. Por në vend të goditjes me sende përçmuese, Defoe u sulmua me lule nga njerëzit e mbledhur dhe kalimtar. 1843. Lindi Robert Todd, djali president amerikan Abraham Lincoln, në një rastësi të çuditshme, pak para vrasjes së presidentit Lincoln, Roberti po priste trenin në stacion dhe u rrëzua në platformë. Ndërsa treni po afrohej me shpejtësi, një kalimtar i rastit arriti ta kapte dhe ta tërhiqte atë nga shinat. Shpëtimtari ishte Edwin Booth, vllai John Wilkes Booth, i cili më vonë do të vriste presidentin Lincoln. 1886. Ndahet nga jeta Franz Liszt, kompozitor hungarez. 1930. Transmetohet për herë të parë në radio programi The Shadow. 1938. Arkeologët zbulën pllaka të gdhendura ari dhe argjendi nga varri i Darit të Madh, një nga 4 varret e mbretërve persian, i plaçkitur pas pushtimit të perandorisë nga Aleksandri i Madh. 1948. Por urohet aeroporti ndërkombëtar i New Yorkut, sot aeroporti ndërkombëtar John Kennedy. 1949. Babai i nacionalizmit shqiptar Mithat Frashëri,
zgjidhet kreu i Komitetit Shqipëria e Lirë. 1971, programi Apollo, astronautët e misionit Apollo 15 bën të parë që kanë ecur në Luna Rover. 2006, Fidel Castro i le pushtetin vllait të tij, Raul Castro. Kthehemi edhe një herë këtu në Dita Jonë tani për të parë disa prej titujve kryesor që janë në mediat online. Sot në mëngjes do të fillojmë me faqen e televizionit ton, është a2cnn.com. Po ja ku e kemi dhe shikojmë dhe faqen tonë kryesore, ku ndër të tjera, le të themi në pjesën kryesore të saj mund të lexoni dhe një ekskluzive të realizuar nga A2CNN, ku Departamenti Amerikan i Shtetit pra për televizionin tonë është shprehur përse u përfshi Vangjush Dako në listën e zezë. Për reporterin A2CNN Aulona Dash thekson se ka informacion të besueshëm se zoti Dako ka qenë i përfshirë në korrupsion gjatë mandatit të tij si kryetari i bashkisë. Dhe kur sekretari i shtetit ka informacione të besueshme se një zyrtar i huaj është përfshirë në raste madhore korrupsioni ose shkelje të drejtave të njerëzit, atij dhe familjes së tij të ngushtë i ndalohet hyrja në Amerikë dhe ligji po ashtu jep të drejtë sekretarit të shtetit që vendimin ta bëj publik ose t'ia bëj atë privatisht zyrtarit në fjalë. Pra, është kjo deklarata që ka ardhur më njëherë pas interesimit të gazetares sonë Aulona ekskluzivisht pra për A2CNN, janë këto arsyet përse pra zoti Dako dhe familjes së tij i ndalohet hyrja në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe ndërkohë ai shprehur gjithashtu për A2CNN se nuk ka njoftim për këtë, pra nuk ka ditur dhe e ka mësuar pra lajmin nëpërmjet mediave. Dhe ndër të tjera mund të lexojmë edhe lajme që vinë sërish nga politika, ngjela ndryshimi i leadershipit e vetmja rrugdalje për Partinë Demokratike. Gjithashtu ai shprehur pas opinionit të Venecias, Meta i dënuar të jap dorëheqjen. Gjithashtu ka thënë se perëndimorët janë statist mes Tiranës dhe anarkisë zgjedhin të parën. Por mund të lexoni gjithashtu Basha, lajmi i mirë nga Departamenti Amerikan i Shtetit për Vangjush Dakon, është pjesë e krimit të organizuar. Por mund të lexoni gjithashtu ndron jetë në spitale plagosura nga shpërthimi i bombulës në Selenic. Rikthehemi tek politika dhe tek dita e djeshme, kemi patur dy deklarata dhe dalje pra për mediat, qoftë nga kryeministri dhe nga presidenti, ku ndër të tjera kryeministri për teatrin është shprehur çështje politike, trualli mbrapa teatrit, Fera, Mbeturina dhe Teneqe. Por kemi dhe deklaratat e presidentit Meta, i cili është përgjigjur kryeministrit Rama, pas zgjidhje të krizës s'ka integrim në Bashkimin Evropian. Dhe e fundit që lexojmë tek A2CNN, Erion Veliaj merr mandatin e dytë në krye të Tiranës, pra është ky zyrtarizimi dhe i rizgjedhjes së tij sërish pra si kryetar i Bashkisë së Tiranës. Këto dhe të tjera mund t'i gjeni në faqen kryesore të A2CNN në këtë mëngjes. Natyrisht, siç themi për herë, kujtojmë edhe aplikacionin ton A2CNN, pra mund ta shkarkoni në telefonin tuaj, pikërisht këtë aplikacion, dhe na keni gjithmonë në vete. Ne vazhdojmë dhe ecim me faqet të tjera. Shkojmë panorama për një pasqyrë të shkurtër të disa prej titujve që gjejmë te kjo gazetë online sot të mëngjes. Rrëfimi i komisarit nuk e harroi atë fytyrë si vrau Lul Caka për një radhë makine në lavazh. Është kjo historia pra që tregohet nga krimi i kryer nga personi në fjalë. Akademiku zbulon hartën, si do të zhduket qendra historike e Tiranës me ndërtimin e kullave. Është fjala për Apollon Baçen, i cili ka shfaqur pra një hartë që tregon se si do të dëmtohet kujtesa historike. Presidenca paralajmëron konferencë për një çështje të rëndësishme, një tjetër konferencë pra e paralajmëruar me buj nga presidenca këtu. Ndërkohë është edhe lajmi i ditës së djeshme i përfshirë në afera të mëdha korrupsioni sipas Departamentit Amerikan të Shtetit, si qarkullojnë milionat në dinastin e familjes së Vangjush Dakos. Pra këtu flitet për parat e kësaj familje bashkë me një portret familjar pra tek Panorama. Vidhte Pika Lojra Shfati, i armatosur dhe i maskuar, arrestohet 30 vjeçari shqiptar. Si vepronte pas grabitjeve. Kjo sqarohet tek Panorama sot mëngjes. Ndërkohë, lexojmë një tjetër lajm, u mblodhen 100.000 firma kundër dëbimit të riut shqiptar nga Britania. Autoritetet marrin vendimin përfundimtar për të. Ka dhe një analizë lidhur me çështjen e teatrit kombëtar, si arriti Rama me mjeshtrinë e tij të njohur t'i vishte aktorët me kostumin e krahëve politike.
Kjo pra nga Desada Metaj është e pasqyruar tek Panorama sot mëngjes. Dhe kthehemi në kohë pas për këtë titull të fundit që do lexojmë tek Panorama, valixhet e arta, llogaria sekrete prej 50.000 sterlinash në Lloyds Bank e mbretit Zog. Pra, është një shkrim nga Rald Kapri që mund ta ndiqni sot tek faqja e Panoramës. Mirë, eci më tej tani jemi me një tjetër media në këtë mëngjes përpara ditës kryesore, jemi me mapon dhe në qendër të vëmendjes janë dhe deklaratat e presidentit Meta për një çështje të rëndësishme. Presidenca tjetër konferencë nesër. Pra sot kemi një tjetër konferencë për shtyp të lajmëruar nga presidenca në orën 12. Gara e re e armatimeve në Ballkan ja kurenditet Shqipëria. Një dekadë te i njëjti vend, pushimet e gruas më të fuqishme në botë, pra është Merkel, me sa duket, e cila është zbuluar se ku i kalon dhe ajo pushimet. Rama te betimi i Veliajt edhe Erdogani nuk do e bënte këtë. Basha, Dako është bankomati personal i parave të pista të Edi Ramës. Zëri Amerikës, 170 personave që janë refuzuar vizat, ja dyshimet për Dakon. Dokumenti Albana Vogshi, Rama kërkon tokën e teatrit kombëtar. Dako non grata në Shtetet Bashkuara të Amerikës, Mustafaj, prokuroria të tregoj pavarësinë. Masakra e Brazilit, dalin pamjet horror me koka njerëzish dhe fundi që lexojmë tek Mapo. E liroi shkëlqim Miri, kapet në Angli i shumë kërkuari Gentian Doda, pra shpëlajmi i fundit që vjen nga kronika, por natyrisht ka të tjera mund t'i lexoni duke klikuar në Mapo në këtë mëngjes. Ne vazhdojmë më tej. Shkojmë tuti tani, shikojmë të tjerë titull, një tjetër media, shka për shqiptare.com shumë shpejt, shojmë çfarë kemi këtu. Betohet Erion Veliaj kam rënë në dashuri me Bashkinë, pra kjo një deklarat dashurie nga kryetari aktual. Ndërkohë Rama, mos harroni si e gjetëm Tiranën në kohën e Bashës, është kryeministri pra që ka shkuar vetë në sallën kur dikur ishte ai kryetari i Bashkisë. Presidenca sërish konferencë nesër do jetë për një çështje të rëndësishme. Është pra, si thua, një surprizë për publikun mbar që nuk dihet se çfarë do të ketë si tematik kur të dalë presidenti sot paradite. Dako, zyrtari i tretë shqiptar që Shtetet Bashkuara të Amerikës i mbyllin dyert, historia e ligjit të fortë kundër korrupsionit, sqarohet tek shqiptare.com sot mëngjes. Ndërkohë një tjetër titull ka të bëjë me bombulat, me sa po shihnim aty, u plagos me bashkëshortin nga shpërthimi i bombulës së gazit, pas 13 ditëve në agoni gruaja vdes në spital. Është një fatkeqësi pra që ka ndodhur. Historia e italianit që hapi pizzeri në Lungomare, s'më kishin folur mirë për Shqipërinë, është çfarë tregon ai pra bashkë me video, kjo e shoqëruar tek shqiptare.com. Udoj Gjania në Karaburun, kapiteneria e Vlorës merr vendimin e rëndësishëm për turistët. Kemi një tjetër lajm pra që vjen mbas djegjes së këtij tragedi dhe e fundit. Merr frym me anë të një tubi, është një histori pra një apel për ndihmë që vjen në faqet e shqiptare.com si ndodh shpesh. Shkruajmë dy panesa në Korçë dhe zjarfiksit luftë për të shuar flakët, është diçka nga aktualiteti dhe me këtë e mbyllim me shqiptarja.com edhe lëvizin për tek një tjetër media. Mirë, eci më tej, vazhdojmë këtë klikim tonin në media në këtë mëngjes, jemi tek Java News. Dakos ndalohet hyrja në Shtetet Bashkuara të Amerikës, Basha, lajm i mirë dhe i keq njëkohësisht. Erion Veliaj betohet për mandatin e dytë, ka rënë në dashuri me Bashkinë e Tiranës. Rama në betimin e Erion Veliaj si kryebashkiak, më 30 qershor, banorët e Tiranës votuan për të drejtën. Konstituohet Këshilli Bashkiak i Tiranës, Toni Gogu zgjidhet kryetar. Bashës i bie një tjetër kala, kryebashkiaku socialisti Kavajës hyn në zyrë. Po festonin daljen e shokut nga burgu, arrestohen 2 vëllezrit nga Dibra. Gjykata e Tiranës i jep mandatin kryebashkiakut të Vorës. Zëri Amerikës Vangjush Dako dhe familjes së tij i ndalohet hyrja në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Presidenca sqaron letrën për tërmet. Meta mori shkas nga rasti i Korçës. Basha drejton protestën, militantët kërkojnë të hyjnë në bashkinë Devoll, të shporim me çdo kusht. Dhe e fundit që lexojmë tek Java News, Rama biseda ime 55 minutë me presidentin Macron. Këto dhe të tjera mund t'i lexoni tek Java News në këtë mëngjes. Mirë, eci më tej. Shkojmë tuti tani, shikojmë të tjerë tituj zonja e zotrinj, është koha për reporter.al, lexojmë se çfarë ka të re në këtë media, pra nga Birn. Rama vën në zbatim ligjin kontrovers të koncesionit të teatrit pavarësisht akuzave për antikushtetshmëri. Kjo është pra edhe titulli
kryesor tek Reporter.al sot mëngjes. Ndërkohë, Bashkia e Tiranës ka hapur tenderin e bazuar në ligjin special të tetorit kaluar, ndërsa kryeministri Edi Rama u përpoq të mbrojë trashëgiminë e vet politike të koncesioneve të shumë kritikuara, si dhe shpalli se nuk do të presë shqyrtimin e çështjes nga gjykata kushtetuese, pra këto lidhur edhe me komunikimin e dieshëm që kryeministri pati me gazetarët. Ndërkohë, KPK rihap hetimet për gjyqtaren Dhurata Haveri. Skeda e pasurisë deklaruar Gjovalin Përnoca është një tjetër titull atje, pra që mund ta gjeni bashkë me të dhënat lidhur me gjyqtarin e apelit për krime të rënda, pra zotin Gjovalin Përnoca. Një opinion tek Reporter.al sot mëngjes ka të bëjë me gratë e forta që drejtojnë botën, quhet gratë në krye të demokracive të botës, është në seksionin nga rajoni. Dhe me këtë shkojmë më tutje pra një tjetër media. Mirë, si më tej për të parë një tjetër media, jemi tek Monitor dhe tek të fundit që vijnë nga biznesi dhe ekonomia. Bizneset e vogla nuk duhet të mbajnë më shumë se 150.000 lekë në ark, preken 120.000 ndërmarrje. Eci më tej, sot afati fundit mbi 7.000 subjekte s'ka dorëzuar bilancet, biznesi ankohet për sistemin. Vazhdojmë më tej tek Monitor, rrugët e Shqipërisë ARSH plotson inventarin jashtë sa njolla të zeza ka. Energji nga era në Fier kalon projekti i parë, jo më pak se 2% e prodhimit i kalon në shtetit. Raporti Shqipëria me më pak lidhje ajrore në rajon dhe Evropë. Fatura elektronike, një pjesë e kasave do të duhet të zvendësohen. Bizneset e vogla, pra ishte ky lajm që kemi lexuar më tej, por ecim tek më të fundit në vend, Instat, sipërfaqja e pyjeve u paksua në vitin 2018 shkak dukurit natyrore dhe aktivitetet njerëzore. Koncesionet e porteve turistike me hapa breshke ende duke mbledhur lejet. Dhe fundi që lexojmë tek Monitor, ndalet rënja e depozitave në qershor, euro bëhet monedha e preferuar e kursimtarëve. Pra këto janë gjithçka që vijnë tek Monitor në lidhje me biznesin dhe ekonominë. Nëse jeni kurioz për më tepër, natyrisht mjafton që të klikoni atje. Ecim më tej. Shumë shpejt do të shkojmë edhe tek koha.net tani për të parë nga realiteti kosovar dhe disa prej lajmeve që vinë që andej. Kërkesa për zgjedhje nuk shoqërohet me veprime, është titulli i parë që lexojmë sot tek koha.net. Ndërkohë, OSHP-ja kërkon të mos eliminohen ofertat me produkte më të mira se sa ato të kërkuarat. Tjetër lajm atje, gjykata as pas 17 muajsh nuk e ka nisur rigjykimin ndaj aktivistëve dhe ish aktivistëve të lëvizjes vetvendosje. Ndërkohë, Z-Mobile i refuzoi 20 ofertat e Telekomit për vazhdimin e partneritetit. Bordi i Telekomit po planifikon padi për qeverinë për dividendën 15 milionëshe dhe e fundit tek koha.net për mëngjesin e sotëm, një rrugë në vit nis të asfaltuari për herë të dytë, kritikohet komuna, është pra e çuditshme, por një rrugë që asfaltohet 2 herë brenda vitit pak si shumë, ose ka qenë shtres tepër e holl. Ne shikojmë se çfarë ka edhe CNN.com shumë shpejt tani në mëngjes dhe ja ku e kemi. Pra ka pasur një debat, 10 kandidat demokrat për president kanë qenë përballë njëri tjetrit në mbrëmjen e dieshme në Shtetet Bashkuara të Amerikës në CNN, pra, dhe tani më të gjithë mediat amerikane janë duke shqyrtuar se kush ishte fituesi i këtij debati. CNN ka një analizë pra të fituesve dhe humbësve, siç e gjykojnë ata pra me ekspertët e tyre. Ndërkohë, në qendër të faqes mund të lexoni se si protestuesit në Hong Kong edhe pse 16 vjeçar mund të përfundojnë deri në 10 vjet në burg për akuzat që ngrihen kundra tyre, pra si mosbindje civile. Ndërkohë, shikojmë se Pekini thotë se kampet ku mbahen njerëz në Xinjiang janë shumë pozitive. Ato kanë qenë kontroversë pra edhe të akuzuar se ka shkelje të drejtave njerëzit në këto kampe. Ndërkohë, lexojmë se uragani Erik është tani një uragan i kategorisë 4 që po afrohet brigjeve të Shtetet Bashkuara të Amerikës, lajme nga moti pra në kontinentin amerikan, dhe në kthimin pas në histori është një tragjedi nga lufta e Vietnamit ku tregohet se si ushtarët amerikan vranë 170 civil në një kanal ujrash dikur pra kur bëhej luftë në Vietnam, dhe kjo pasqyrohet sot tek CNN.
Mirë, shumë ishte gjithçka për të takon edhe shtypit dhe mediave online në këtë mëngjes. Ne ju sugjerojmë natyrisht faqen e A2 CNN, por mbas pak ne do të flasim për një temë shumë interesante. Do të flasim për makinat. Besoj që shqiptarët janë të apasionuar dhe në këtë pjesë besoj që më jepni të drejtë sepse kuptohet, mjafton të edhe një vështrim. Shumë e vërtetë, Aulona. Ja, vërtet është. E vërtet, di që është e vërtet, po, në rrugët e kryeqytetit dhe jo vetëm në qytetet e Shqipërisë për të parë se modelet më të fundit makinave e tjera. Po flasim për teknologjinë e avancuar, makinat që po vinë të ardhmen, cilat do të ndryshojnë nga mjetet që ne ngasim sot, do të jenë shumë më të mira e shumë më të sigurta, por Gazmet Malo nga automag.al mund na ndihmoj, ai është njës mjaft i mirë i këtij lëmi, do themi. Po, kështu që sidomos teleshikuesve burra mbase, u themi të na ndjekin, ishte edhe jo vetëm sepse ka. Na ndiqni burra. Ç'do të thoshim? Do të flasim për makina. Mbas pak. Mbas pak. Sërish së bashku tani jemi gjithmonë drejt për drejt në A2 CNN, është programi Dita Jonë, nga jona deri të premte. Jemi këtu me ju dhe për t'ju informuar, po pse jo, edhe për t'ju argëtuar deri diku, sepse kur flitet për makinën shqiptarët e kanë si argëtim. Patjetër, plus që është vërtet, po informacioni dhe aktualiteti mbeten në fokus sepse janë makinat e këtij viti. Po flasim pak për modelet më të mira që janë hedhur në treg dhe disa prej avancimeve të fundit teknologjike. Gazmet Malo është këtu me ne nga automag.al, është kënaqësi që të kemi Gazi, mirë se erdhe. Mirë se u gjem Blendi, kënaqësi të vi në studion tuaj. Shumë bukur. Në fakt flasim për një temë interesante, flasim për makinat, flasim për 2019-ën. Çfarë prurjesh ka patur 2019-a? E jemi akoma në këtë vit, ende nuk kemi mbaruar, por që gjithsesi jemi akoma në këtë vit, është një vit si dhe çdo vit tjetër në këtë lloj teknologjie shumë konkurrent, sepse të gjithë prodhuesit e makinave janë të prirur që të fitojnë një kuotë segmenti sa më të madhe në krahasuar me atë të kaluarin dhe sfidat e kohëson janë dy kryesisht. E para është po themi teknologjia e makinave elektrike dhe e dyta guida autonome. Dhe në këtë drejtim pa shofer. Makinat pa shofer. Ne ishim shprehur me shakante që mund të shikosh A2 CNN duke shkuar për në punë në të ardhmen e afërt, po themi, por këto do të jenë një realitet apo jo Gaz? Kanë filluar të jenë një realitet testesh tashmë këto makina, që do të thotë është një gjë e prekshme, nuk ka një datë se kur do dali, sepse është një drejtim teknologjik më kompleks se sa vetë teknologjia, pra ka dhe një aspekt ligjor që duhet integruar me të, por të gjitha kompanitë, jo vetëm prodhuesit e makineve, automjeteve, por e që është shumë interesante edhe të gjitha kompanitë teknologjike, duke përmendur këtu Apple, Google, Amazon e të tjera, janë të përfshirë në këtë teknologji. Pra nuk po flasim më sepse dikur kjo ishte domeni i po themi Peugeot-ja, Mercedes-i, Volkswagen, këta markat e mëdha të makinave që gjithë i njohin dhe i duam, por tani po flasim Microsoft, po flasim Google, po flasim këto integrohen për këta gjigante teknologjisë, sepse për sa kohë makinat sot kanë filluar të jenë në një
përqindje, po themi midis çfarë është makina vetë, pra ai mjeti që ne njohim me motor, me frena, me timon, me kabinet e tjera, është pjesa fizike para makinës, është duke humbur në një farë mënyrë rëndësinë dhe duke fituar rëndësi gjithmonë më shumë teknologjia. Pra çfarë këto makina mund të bëjnë për ne në një farë mënyrë. Dhe kjo Blendi është shumë interesante nga ana e dobishmërisë. Sepse do të thotë që deri dje kemi qenë ne që punonin për makinat në të gjitha format, edhe në gjatë ngarjes, ndërsa sot po mendohet që më në fund të jenë makinat që të punojnë për ne 360 gradë, 24 orë. Dhe çfarë pjesë të tregut po zën këto lloj makinesh? Ose sa mund të hyjnë në treg dhe të përdoren vërtet masivisht, sepse mos jenë si thua një lloj ekskluziviteti i disa personave që do të mundesh ta përdorin. Po, e the shumë sakt, ama për fat të keq fillimi i një progresi teknologjik është pikërisht kështu, sepse ka një kosto të lartë financiare. Në fillim. Ma e mund për shembull fluturimet komerciale dikur ishin diçka që mund vetëm po them lorda ta bënin. Tani më janë shumë popullore në Ryanair. Deri para pak vitesh Blend telefoni që tashmë është një nga mjetet më të thjeshta dhe më të përdorshme edhe për të gjitha moshat, ka qenë një objekt biznesi, ndërsa sot është familjar me shumë madje telefona për çdo familje. Shumë interesante është, flasim pak pra, ti përmendëm dy gjëra. Siguria do të jetë më mirë mendoj. Tani, shiko, ka një gjë që kur ti heq duar nga timoni në kuptimin metaforik të saj, ka një akt besimi ku ti në shpejtësinë 100 apo më shumë kilometra në orë je në duart e kësaj makine, nuk ke më asnjë lloj kontrolli. Sa njerëz do ndjeshin shumë parahat me këtë, sidomos ata që janë mësuar fiksit kontrollojnë makinën. Do mësohemi dot mendon ky brezi ynë të paktën që u rritëm me makinë e madhe. Edhe për shkak të punës kemi testuar disa nga këto modele nga më të avancuarat, të cilat në kushte të caktuara arrin vërtet të jenë autonome, madje edhe më mirë se vetë ne, dhe në momentet të caktuara të pengojnë ti të bësh një gabim, pra kur ti tenton të parakalosh pa hapur sinjalin, ato të krijojnë një rezistencë në timon. Pra janë këto sistemet e sigurisë që ti po përmend. Dhe të gjitha provat që edhe që ne kemi bërë, natyrisht në kushte rruge, sadopak që e kemi zgjedhur dhe të pak trafikuar, frika ka qenë një element ose pasiguria, mësa ka qenë një element shumë i madh. Ne arrinim t'i largonim duart nga timoni vetëm për pak centimetra, pra për të parë që makina ishte autonome vërtet. Çfarë nisi e provoj pikërisht në atë moment kur ti nuk i ke duart në timon dhe makina ecën? Se do të jetë pak është ajo që Blendi, kur se zotron makinën është e çuditshme, po. Është tamam ashtu, por është nuk ke sigurinë që ta lësh makinën tërësisht autonome. Pak po, mos besues. Po ndihesh të krijon një para punës të krijon një ndjesi sigurie, pra edhe kur unë nuk veproj makina vet, është e gjallë në një farë mënyrë, është aktive. Dhe dyta të krijon pak ndjesinë e një filmi fantastik shkencor. Kur makina nuk është ajo gjëja që çfarë bën ti përgjigjet ajo dhe reagon ajo, por është diçka që është edhe pjesërisht autonome sot akoma. Dhe vetëm në një moment, në një situatë reale në rrugë, jemi gjendur në një situatë kur makina ka bërë vetë manovrën përpara se ta bënte shoferi. Kishte një manovër çfarë? Manovër frenimi emergjence, të cilën makina bëri përpara se shoferi të reagonte mbi makinë. Çka ka qenë nga këto që ke provuar? Çka ka qenë modeli konkretisht që ka lënë mbresa mira? Atëherë Blend, modeli dhe që është në fakt edhe në drejtim të guidës autonome akoma më e avancuara sipas atyre gjërave që thuhet në letra është Audi A8, e cila është pa dashur të bëjmë reklam, po ka shënuar një standard teknologjik vërtet për sa i përket guidës autonome të nivelit 3, është aktualisht Çfarë thotë guida autonome e nivelit 3? Guida ose ngarja autonome, pra niveli 3 është më i avancuar se niveli 3 më i avancuar se njëshi dhe dyshi. Njëshi janë parkime autonome, ndoshta më njëshi është vetëm atëherë, njëshi ka sisteme pasive të izoluara, vetëm një veprim që arrin të bëjë makina, dhe është sistemi i parë i cruise control, pra i pilotit automatik. Pra ti gradon shpejtësinë të makina ecën me një shpejtësi konstante. Po, sistemi grada e dytë është evolimi i këtyre sistemeve, që do të thotë, kur marrim shembullin prapë të cruise control, kur ti vendos një shpejtësi, makina është në gjendje nëse ka trafik përpara të ngadalsoj dhe të rifitoj shpejtësinë nëse trafiku nuk të fiket cruise controlli si në ato të para që duhet ta resetësh, po themi ta pikërisht. Dhe ndërkohë niveli i tretë, të cilin e ka kapur Audi A8 dhe është shumë afër edhe Mercedes tashmë duke punuar dhe dikush madje mendon që e ka kapur pavarësisht klasifikimit të disa sistemeve, është ai kur makina arrin të bëjë disa veprime në mënyrë 100% autonome. Që do të thotë në rastin e cruise control që ne bëm, makina është në gjendje edhe të ndryshojë kursin, nëse vetëm kursia jo në autostradë për shembull ka ndaluar dhe të tjerat ecin, është në gjendje që në kushte të caktuara të vetë parkohet. Për shembull, reklamën ata e bënin në një orë shtëpie ku ti shkon atje, ti zbret nga makina dhe makina shkon vetë në parkimet ose në garazh. Sa e bukur është ajo, shumë e bukur ajo reklamë. Është vërtet shumë e bukur, është shfrytëzuese. Shumë e bukur për që në vërtet.
Është reale, po... Por është një situatë optimale. Si që thotë edhe reklama, pra në rrugët e Tiranës do ishte shumë e vështirë, shumë e pamundur, ose atet ajo do rinde duke bredhur gjithë Tiranën për zgjedhur parkim. Makinë speciale. Gazi, ti le të flasim pak edhe për preferencat që u kthyem në Tiranë, do të përmendja faqen ku ti kontribuon me informacione mbi mjetet, automag.al pra, është po i dedikohet, po themi, publikut shqiptar. Dhe drejtojmë syt tek publiku shqiptar për të thënë, çfarë janë disa prej modeleve që këtu tek ne kanë rezultuar më të shitura, më të pëlqyera dhe që realisht preferohen, janë popullore. Atëherë, në nivel marke, Blend, ka një me sondazhet që ne kemi bërë nga klikimet në web, pra kompanitë kryesore që merren me shitblerje automjetesh, dhe me referencat e tjera, domethënë që kemi marrë rezulton Mercedesi në ekran automagat. Rezulton në përgjithësi ne kemi një dashuri të madhe për gjermanët, por me pak diferencë ndër markat e tjera Mercedesi kryeson. Në numra të blerjeve? Në numra të blerjeve dhe në preferencë. Ende reziston miti i Mercedesit. Ende ekziston. Është duke ulur diferenca. Dhe ne shqiptarët themi gjithmonë Benzi-Benz. Pra është një gjë që ne kemi trashëguar në një farë mënyrë dhe me sa duket do të vazhdojmë ta përcjellim. Dhe Mercedesi ka bërë diçka për ta merituar, po themi. Nuk duam të mohojmë asgjë, po mund të them që ne shqiptarët duam Mercedesin më shumë se vetë gjermanët. Kështu që kjo është një veçori e jona. Kam bërë median e huaj që vazhdimisht janë kuriozuar nga ky fakt, pra kanë qenë kuriozitar për faktin që shqiptarët kaq shumë të dhënë pas. Dhe në mënyrë ironike nganjëherë Blend në shtypjen ndërkombëtare ne jemi quajtur si vendi i shqiponjave dhe i Mercedesave. Mirë, nuk kanë faj. Kështu që, okej. Pra Mercedesin mban vendin kryesor. Mercedesi si markë mban vendin kryesor, modeli është C-Class. C-Class. Edhe më i përdoruri dhe më i klikuari. Pastaj gjejmë sërish një gjermane që është Volkswagen Golf, e cila në numra edhe mund ta kalojë C-Classit për hir të vlerës ekonomike. Tu flasim makinat të përdorura dhe të reja, apo për makinat e reja? Na hapet tani një temë tjetër për ne shqiptarët. Ne shetim shumë pak makinat e reja në Shqipëri, Blend. Ky është një gjë shumë e madhe. Pra si me rajonin jemi shumë brapa. Jemi shumë brapa me rajonin dhe aq më shumë me Europën. Nëse në Europën perëndimore raporti i makinave të shitura, të reja dhe të përdorura është 1:2, në rajon është 1:6-7, diku të ne jemi 1:10, 1:12. Po mirë, dikush do thoshte, po në fundit e dim sa shtrenjtë janë, dim rrogat e shqiptarëve, duket diçka një ëndër gati e pamundur që ti njëzë të marrësh një makinë ta blesh të re, etj. Por në fakt, po të mendosh sa herë na prishet ajo makina e vjetër, sa herë çojmë për ta rregulluar. Një batut që bëjnë shpesh herë edhe në vendet tona fqinj dhe për mendimin tim më shumë emblemshëm këtu në Shqipëri është që të kuptosh marrëdhënien që një person ka me mjetin e tij duhet të shikosh telefonin, që do të thotë sa numra mekanikësh ka në telefon. Dhe në momentet caktuara këta mekanikë janë shokët tanë më të mirë. Pra ne shkojmë atje, buzëqeshim, harxojmë kohën tonë, marrim leje nga puna për të shkuar atje dhe sillemi mirë që të na trajtojë sa më mirë, nga ana e riparimit dhe nga ana e vlerës ekonomike. Më mirë të mos kemi asnjë mekanik në telefon, do të thashë unë dhe të shkojmë për makinat e reja. Kushtojnë, është vërtet që kushtojnë më shumë. Është e vërtetë që ne nuk kemi një kontekst ligjor për ta mbështetur këtë orientim tonin, por makinat e vjetra. Do të thotë që kishte këtu po thua pra për një nxitje financiare nga ana e shtetit siç ndodh, rëndon për të futur më shumë makina që ndosin më pak, ambientin ti thua që unë do të jap ty kaq para që ti të blesh një makinë të re pra. Dhe këto janë gjëra që funksionojnë më së miri në të gjitha vendet. Pikërisht, jo vetëm të Evropës perëndimore, por edhe në rajon. Madje këto kontribute shkojnë edhe deri në çfarë kontributi në Maqedoni, nëse mund në Maqedoni në rastin e makinave elektrike, është saktë në Maqedoni shkon 3 deri në 5000 euro në varësi të makinës që ti blen. Dhe pastaj ke parkimet deri në 5000 euro ulje nga çmimi. Dhe ta jep shteti. Dhe mekanizmi është i tillë që ti ta marrësh zbritjen në koncesionar, pra ti nuk duhet që të bësh 700 dokumenta për të marrë lekë. Merr koncesionari më. Merr koncesionari lekë. Sa mund të kushtojë një makinë e tillë? Përderisa 5000 euro. Makinat elektrike kanë një kosto mesatarisht më të lartë se makinat normale. Për shembull ka modele që janë të parkime falas. Në parkimet e bashkisë me pagesë jo ato private, makinat elektrike parkojnë falas, po. Në Shkup. Po. Ta imagjinoj këtë që s'ke nevojë që të fusësh atë kodin telefonit. Po, për sa herë që ti parkon. Tani çdo gjë këtu është se çdo ligj edhe mund të ndryshojë, nuk kemi bërë updatimin para. Këto janë politika që orientojnë. Këto politika që duhet patjetër të orientojnë njerëzit, sepse çdo makinë e vjetër ka një kosto jo të dy fisht, por të disa fisht në lidhje me kostot dytësore tona për mirëmbajtjen, ka nevojë
për një mirëmbajtje më të kushtueshme, krijojnë mbeturinë më të mëdha për shoqërinë dhe krijojnë ndotje ambiente gjithkohës që ne e përdorim të rëndësishme. Dhe me gjasa Shqipëria është vendi i fundit ku ato përfundojnë dhe vdesin. Me këto gjasa që kemi tani Blend ende, kemi akoma shumë mundësi të reagojmë, por ende ne rrezikojmë që të bëhemi një varrezë e madhe makine 70-ra të tepërdorura të gjithë rajonit, sepse gjithandej janë në Paris tashmë nuk mund të shkosh në asnjë vend nëse nuk ke një makinë Euro 6 dhe Euro 6 dhe tem që është grada e fundit e normativës antindotje. Ndërkohë në Shqipëri mund të importosh çdo makinë ende. Qartë, fatkeqësisht. Këto makinat elektrike janë vërtet interesante, sepse do të thotë një ambient natyrisht ndotjarit bie ndjeshëm sigurisht. Do të thotë edhe makinë sigurt. Në një vend që jeni ndotjarit është praktikisht zero, sepse ne nuk kemi vend që kemi nevojë, nuk prodhojmë makina, pra nuk kemi shtim të ndotjes për fabrikat. Ne jemi vend i pasur me energji pavarësisht çdo gjëje, sepse prodhojmë me hidro, pra pa ndotje ambienti për të prodhuar. Jo me shëmyrë, siç në disa vende. Saktë, dhe ne jemi vend i vogël, gjë që është kryesore. Pastaj është një Tesla që po vrapon shumë bukur. Ne shikoj Blendi. Ky është modeli i shtrenjtë në fakt, por ka Tesla kanë dhënë edhe një model që është modeli 3, që është goxha më i lirë. $27,000 në Shtetet Bashkuara të Amerikës, mbas kontos $7,000 që jep shteti amerikan. Në Europë janë më shtrenjtë edhe në përgjithësi në Europë për shkak të sistemit të taksave, por gjithsesi edhe atje flasim për rreth 35,000. Por kam parë që pikat e fundit të Teslës janë afruar deri në malin e Zi, po na thoshte një mikesh ajon që po vim pra po ende jo tek ne. Që ajo është sa afër dhe larg në Shqipëri sot mund të kemi gjithsej në Shqipëri midis edhe kompanive të taksive ku diun pak më shumë se 100 makina, që është një shifër praktikisht zero. Por që tregojnë që edhe kjo gjë tek ne ka filluar. Dhe kur flet me një shofer taksie, unë jam edhe pak kurioz nga natyra, e mora enkas një ditë me një të tillë, edhe për të biseduar me të, dhe ajo makinë kishte bërë në një vit 100,000 kilometra. Dhe makina ishte sire, do të thotë që amortizimin e kanë më të ulët, sepse kanë shumë më pak pjesë rrotulluese, nuk lëviz asgjë brenda. Imagjino, ajo thjesht është shumë ekonomike, për 100,000 kilometra me 0 lek karburant dhe me një shumë pak lek për karikimin, është vërtet një fitim shumë i madh. Natyrisht për një kompani taksish, po edhe për ne në përdorimin tonë përditshëm. Dhe thamë ndot në ambientin zero. Dalishim jemi në fund, por sepse kam lexuar këto kohë të fundit për një sistem të ndryshëm në të ardhmen e afërt se si do i marrim makinat, ku nuk do t'i blejmë domosdoshmërisht siç i blejmë sot ku secili ka makinën e vet, por do të mund të blenim një abonim. Ku merrni një makinë për dorim. Po një flot me 7-8 modele, sepse është një gjë që ti blen një makinë dhe ajo është gjithmonë e vogël ose gjithmonë e madhe nëse ti të duhet një herë dhe në ditë ndryshme mund të shërbejë një makinë ndryshme, atëherë blen një abonim dhe herë merr një, po themi forestrat, herë merr një vetur më të vogël dhe ti paguan këtë abonim dhe në këtë mënyrë ka më pak makina në rrugë sepse ndahet koha. Sepse të njëjtën makinë përdorim ne të dy, Aulona dhe kushdo tjetër në orare që ne nuk i përdorim. Makina ime zakonisht kur unë jam në punë rrin 8 orë në parkim. Sot kam merak ta marrë dikush tjetër, por nëse ajo makinë nuk do ishte ime, po do ishte një mjet që unë përdor për të bërë. Pra ti merr me qira dhe kjo situash. Kam filluar Blend, në Amerikë është një sistem më i avancuar se sa në Europë në lidhje me këtë drejtim dhe Ford ka aktualizuar këtë lloj oferte, është një ndër tregtarët. Mund ta bësh, nëse në Amerikë mund të blesh një abonim tek Ford. Po, dhe ti mund të lëvizësh një ditë me Fiesta, një ditë me Kuga, një ditë me një F150. Është një gjë fantastike. Në Europë gjithashtu Volvo ka filluar që disa prej modeleve të saj nuk i shet më. Por ti blen tek ata, është një formë e avancuar leasingu, po ti merr shërbimin e parë. Fordi për herë të parë e quajti veten, kjo u bë një vit tani më, por e quajti veten jo më një autoprodhues, por një një kompani e zgjidhjeve të transportit. Fillojnë të ofrojnë këtë zgjidhje. Dhe kjo Blend është ajo që thuhet në një farë mënyrë, është ajo zlogani ose moto e çdo kompani ka në misionin e saj. Këto progrese teknologjike që ne përmendëm janë kaq të rëndësishme saqë edhe kompanitë prodhuese të makinave nuk e shohin më veten e tyre. Kjo është pika ndoshta edhe më simbolike, që nuk e shohin më veten e tyre si prodhues makinash, por duan të ofrojnë transport dhe mobilitet për njerëzit. E di çfarë më thotë një shok që ne kemi qenë ai bresi kemi dëshmuar edhe bezin në manivel. I kemi parë. Të cilin kishim ëndër ta bënin kur vinte Ezisit tek lagja apo ai gazi apo ato makina. Sa gjëra ndryshme. Çe keni mësuar makinën, më sa duket, ë? Jo, ne kemi parë tjerë, kemi për vetë. Mirë, vërtet bisedë shumë interesante, nga zënë Malo nga Automat.al ishte këtu me ne në studio në këtë mëngjes, vërtet faleminderit. Ishte kënaqësi për mua, ju falenderoj për ftesën. Jemi pritur sa herë të duash në emisionin tonë. Me siguri besoj do kemi raste të tjera. Kam përshtypjen që po, nuk e di pse. Mirë, gjithsesi, ne vazhdojmë
me eci më tej, kalojmë tani tek bloku i dytë informacioneve tona, bëjmë gati Erion Dushin, do të kemi mbas pak sërish Tanja Pori, meteorologën tonë, t'ju japim tëra informacione për rajonin dhe Ballkanin, do të jetë Eraldi me sportin dhe gjithçka tjetër këtu në A2-n. Profesori është duke ardhur. Ato do të thoja, pikërisht është emër kur sot, kështu që kemi dhe profesor Tupën i cili po bëhet gati për të na serviru pikërisht 5 fjalë. Jemi kurioz të dimë se cilat do të jenë fjalët që ai ka përzgjedhur. Por më parë kalojmë tek Erion Dushi linjën, e kemi atë dhe marrim bllokun e dytë informacione. Linja për ty. Faleminderit. Ish-kryetari të Bashkisë së Durrësit Vangjush Dako dhe familjes së tij është ndaluar hyrja në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Vendimi i bërë publik nga Dash është marrë nga sekretari amerikan i shtetit, që thekson se ish-kryetari i Bashkisë Durrës është përfshirë në raste madhore korrupsioni. Sipas njoftimit Vangjush Dako, bashkëshortja e tij Alba, djali Giulio dhe vajza Casey nuk lejohet të hyjnë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kryeministri Rama përsëriti gatishmërinë e tij për të diskutuar me opozitën, por bëri të qartë se nuk ka zgjedhje të parakoshme. Në konferencën për shtyp, ku bëri edhe një bilans të muajve të fundit, kryeministri theksoi se nuk ka ndërmend të harxojë kohë duke pritur Lulzim Bashën dhe se temat e diskutimit ishin të kufizuara. Nuk kam asnjë paragjykim, asnjë kusht. Duan të ulen dhe diskutojmë për të ardhmen, e ardhmja vjen më shpejt se sa zhduket. 2021 është shumë afër. Është shumë më afër se sa që duket atyre. Dhe nëse ata vazhdojnë kështu edhe disa muaj, 2021 e kam paketuar përsëri me duart e tyre. Ndërkohë, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha e quajti kushtetuese 13 tetorin si datën e zgjedhjeve, por nuk deklaroi nëse do të regjistrohet për të hyrë në garë. Për sa i takon zëvendësimit të zgjedhurve, Lulzim Basha paralajmëroi se opozita është e vendosur të përballet në çdo qytet për të mos lejuar që hajdutët e pushtetit vendor të hyjnë në zyrat e bashkimit. 13 tetori është data kushtetuese e zgjedhjeve lokale. Partia Demokratike është gati me 13 shtator, me 13 gusht, me 13 tetor, me 13 nëntor, në momentin e parë që ne do t'i garantojmë shqiptarëve lirinë e votës, ne e dim që qeveria hajdute e Edi Ramës merr fund dhe shumica ramaik do të kthehet në shumicën e re qeverisë së Partisë Demokratike. Maqedonia e Veriut ka më shumë mbështetje për çeljen e negociatave se sa Shqipëria. Konfirmimi vjen nga eurokomisioneri Johannes Hahn, që pohon se kriza politike në vendin tonë ka rritur skepticizmin dhe procesin e integrimit. Shpresoj që të gjitha forcat politike në Shqipëri të njohin seriozitetin e situatës dhe të kuptojnë se çfarë po bëjnë me sjelljen e tyre. Sepse 80% e popullatës dëshirojnë çeljen e negociatave të antarësimit, votues të gjitha palëve e mbështesin atë. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi nisi konsultimet me partitë politike për caktuar datën e zgjedhjeve të parakohshme. Fillimisht është takuar me përfaqësues të komunitetit turk të Kosovës dhe deputetët Duda Balje dhe Bakrim Shabani. Kreu i shtetit nënvizoi nevojën për hapa konkret në përputhje me Kushtetutën dhe ligjet e Kosovës për të pasur sa më shpejt një qeveri funksionale dhe efektive. Ishte gjithçka mbi informacionin. Faleminderit për vëmendje dhe mirupafshim. Bloku i dytë informativ me Erion Dushin, sa vendojshim këtu në A2-n. Tani do të shikojmë se si do të jetë monti për rajonin e Ballkanit dhe për kontinentin evropian. Është koha kur shumë prej nesh lëvizin, pushojnë, duan që të bëjnë një shkëputje nga e përditshmja, po, dhe shikojmë se si do të jetë sot pra, po themi, kontinenti ku bëjmë pjesë. Tanja Porja na ndihmon me këtë, e kemi këtu në studio. Në fakt, tabloja është e qartë, kemi pjesën më të madhe të Europës të mbizotruar nga moti i kthjellët, sigurisht që përjashtojnë brigjet perëndimore dhe veri perëndimi i Europës, duke përfshirë pjesën më të madhe të ishujve britanik ku ka vranësira dhe stuhi të fuqishme ere, por edhe rrebeshje shiu. Gradualisht në pjesën e dytë të ditës, pra rreth orës 4-5, gjithë ky sistem zhvendoset drejt zonave qendrore, por edhe në verilinje, megjithatë një sistem më i dobësuar dhe me më pak rreshje dhe stuhi ere. Për sa i përket vlerave termike, temperaturat rriten sot në mëngjes shumë lehtë, por më ndjeshme gjatë orëve të mëngjesit kjo në gjysmën jugore të Europës, pritet që maksimumet sot të ngjiten në 38 apo 39 gradë Celsius këto në juglindje të Europës dhe konkretisht në zonat juglindore të Greqisë. Temperatura 33 deri në 35 gradë Celsius kemi dhe në zonat jugore të Gadishullit Iberik, ndërkohë mbetet i freskët
Perëndimi dhe veri perëndim, pra vetëm brigjet perëndimore kuptohet duke përfshirë dhe ishujt britanik, pikërisht zona ku janë të fokusuara edhe stuhit e ditës sotme. Shkurtimisht për territorin shqiptar, sot mot i kthjellën në të gjithë territorin shqiptar, gjatë pasdites kemi edhe në mëngjes kemi shfaqje vranësira në zonat malore, por gjatë pasdites kemi fuqizim të këtyre vranësirave, rrezikohet vetëm skaj verior dhe veri lindor i Shqipërisë nga shirat të përkohshëm, por jo sasi të konsiderueshme, ndërkohë temperaturat janë rritur lehtë në mëngjes. Do të rriten më ndjeshëm në mesditë dhe kryesisht në zonat bregdetare dhe në zonën e ulët, ku presim që maksimumi gjatë ditës sotme në shtrirën perëndimore të Shqipërisë të luhatet nga 30 në 33 gradë Celsius, ndërkohë në zonat malore kemi temperatura jo më shumë se sa 28 gradë Celsius, kjo në skajin veri lindor të Shqipërisë. Ky është informacioni i motit për rajonin e Europën, por edhe një rifreskim i informacionit të territorit shqiptar. Shumë mirë, bukur. Morëm të informacion të zgjeruar nga Tanja Porja, ne vazhdojmë ecim më tej, është ora 8 fiks, të shikojmë trafiku nëse ka filluar lëvizja, kam përshtypjen që po, duke parë dhe artën këtu. Ka trafik në këto momente në Tiranë, do të fillojmë me hyrjen e kryeqytetit nga autostrada Durrës-Tiranë, zonën Zotrin, kur i afroheni Tiranës, do të keni probleme atje, ndërsa shikoni tani më s'është aty, por rrethrotullim Shqiponjës, pra do t'ju vënojnë. Në gjitha drejtimet shikojmë që ka trafik, më mirë paraqitet Dritan Hoxha se sa Teodor Keko sot mëngjes, megjithatë në të dyja drejtimet ka trafik dhe gjithçka është relative. Nëse do ishe tek rruga e Dibrës në këtë moment, Aulona, ndoshta do ishte duke qartë trafik në të dy drejtimet këtu përtej, është me të vërtetë e vështirë që dalësh në rrugën e Dibrës, kjo ndikon edhe rrugën e barikadave, ndërsa ajo takohet me rrugën e Dibrës ka pra probleme që shfaqen me vishnje në ekran. Ndërkohë, shohim në kryeqytet zonën Zotrin se edhe në anën tjetër, pra në pjesën e Unazës, nga rruga Bardyl dhe kryqëzimet e rrugës Bardyl me Hoxha Tasim dhe me tek Bryli gjithashtu ka trafik. Rruga Elbasani, ndërsa takohet me Unazën, do t'ju shkaktoj pak pritje atje, edhe Unaza tek Shtatxhuxhat vet ka trafik, sepse është një moment aty ku gjatë gjithë kohës kemi makinat që vinë së bashku. Mirë, kaq për këtë moment të trafikut, është myndzyrë, mund ta themi për sa i përket atyre që duhet presin me zi lëvizet dhe zvarritje. Shakopa e dëgjuar këtë fjalë. Më nxyrë trafiku. Mirë, bëni kujdes atëherë me pak fjalë. Shumë mirë, do shikojmë pak fotot që vinë nga bota në këtë moment. Zonja Zotrinj është një përmbledhje pra e syrit të fotoreporterëve nga më të mirët, nga agjencitë më të mira që ju asillim çdo mëngjes këtu në Dita Jonë. Shijojeni. Po, dhe më pasim me profesor Tupe, në mos harroni, kështu që mos u largoni. Dakor, t'ja ku jemi, fletën e keni, stilolapsin gati, për të mbajtur shënim 5 fjalët që ka sjellë profesor Tupja këtu në Dita Jonë, e kemi dhe sot, natyrisht është e mërkura e fundit, profesor, pastaj të lëm të lirë
Se të keni ndoshta lodhur pak gjatë këtij sezoni, por që gjithsesi. Jo, por duhet ndarja që të ketë takim prapë. E vërtet, po, edhe të shijona i takimi pastaj. Duhet. Këshill dhe për çiftet e vjetra. Ndarje e përkohshme. E pra tani. Ti marrë malli. Po nëse na marr malli. Është një shprehje. Ajo është e bukur. Është një shprehje që rreh dy fishe në Amerikë ku thonë më vjen keq që po largohesh, po më vjen mirë të shoh që shkon. Shumë e bukur. Apo tek shkon. Mirë, lëm pak këto romanticizmat, jemi në rregull shqip? Sot jam shumë në dita e fundit dhe provizorisht. Përkohësisht. Shumë mirë. Atëherë profesor, 5 fjalët e kësaj të mërkurë. Le ti marrim me radhë dhe të shikojmë se çfarë kemi atje. Kam një dy pyetje për ty që i kam mbajtur shënim gjatë javës që dua ti kemi bashkë sot bisedë. Patjetër. Kalëm tek fjala e parë. Ajo është fjala tek. Jo tek e raki, jo teke, po tek, një tekanjos. Po, është fatkeqësisht shumica e shqiptarëve, sa mundur unë të vërej, e zëvendësojnë në përdorim të përditshëm me fjalën capriccioso. Capriccio. Pastaj vjen tekanjos te capriccio. Nga italishtja, besoj nga italishtja, po. Në frëngjisht e ngjashme caprice, nuk e di si është në anglisht. Ka disa përdorime të kësaj fjale bes. Me këtë rrënjë latine është. Jo. Capricious nuk ka një capricious. Jo në atë formë, jo. Jo në formën latine. Jo në formën latine. Bukur. Atëherë, në shqip kemi capriccioso, pastaj në vend të fjalës capriccioso pra kemi tek. Teka është gjithë teka, njeri me teka. Është shprehje, ai është njeri me teka. Kemi trill. Ky që një trill nga ana e saj. Ja dha truri me fjalë. Trill. Ande vjen trilloj. Ja dha truri. Kemi fjalën është rrallë, rebe, e ka fjalori, po me rrët fort, rebe. Por ne nuk e njohim se. Nuk e njohim se kishte luajtur asnjëherë. Shkrimtarët janë ata dhe poetët që e nxjerrin në pa. E përdorin një herë, dy herë dhe hyn pastaj. Hyn përdorim. Kështu që ata me sa duket se kanë përdorur fjalën rebe. Kjo përsa i përket fjalës tek. Tek, interesante. Po. Dhe pastaj besoj gjithë këtu rrënja e gjithë fjalës, profesor. Pastaj kemi fjalën që vjen. Capriccioso. Capriccioso tani zëvendëson, Tekanjos, po. Pra tekanjos ajo është fjala jon, është e bukur, është thjesht e shkurtër e përdorshme. Ka tingëllim, po. Capriccioso, tekanjos praktikisht tingëllojnë mjaft afër. Aty po. Nëse fjala tek ekziston, pse mos e përdorim fjalën tek? Pse mos përdorim fjalën tekanjos me qenë se ekziston? Whim, tani më kujtohet në anglisht, një whim mund të s'ka lidhje me capriccio. Atëherë tekanjos kemi fjalët sinonime të fjalës tekanjos, që mund të zëvendësojmë fjalën capriccios, reban nga rebe, reban. Kemi fjalën më të përdorur tekamadh. Ai është tekamadh. Edhe rebe madh. Pastaj kemi tok fjalësh. Që përdoren, njeri me teka, njeri me hën, njeri me dell, njeri me huqe, njeri me orë, njeri me rebe. Do të thënë, duke përdorur fjalën capriccioso në vend të fjalës tekanjos, ne heqim nga përdorimi me një të rënd të lapsit 9 fjalë të gjuhës shqipe. 9 fjalë. Shiko çfarë çmimi, çfarë kosto, siç thuhet sot, ka përdorimi një fjale i pakujdesshëm, një fjale të huaj. I kap të tëra këto fjalë, 9 fjalë, i fut në fondin në atë që quhet në gjuhësi, në leksikologji, fondi pasiv i gjuhë. Ne përlexojmë shtypin e ditës online çdo mëngjes këtu dhe me thënë drejtën është e pamundur. Lexuam këtë javë fjalën keqalokim. Pra keqalokim. Edhe për ta shqiptuar nga ndonjëherë ke vështirësi. Po, se nuk është krijon një ngërsh në gjuhë. Si fjala kompjuterat apo kompjuterët apo kompjutrat, ordinatorët e kështjen zotërin të gjuhëtar që du t'jenë syqelet, pra vigilent, nuk e patën mendje në momentin kur hyri fjala kompjuter, që do hynte të vini fjala të përdorin. Ne thamë se që thot gjithë bota për. Ordinatorë e përdorin edhe italianët. E përdorin. Mirë. Shkojmë tek fjala e dytë. Shikojmë çfarë kemi. Fjala e dytë ishte fjala tekanjos. Ishte tekanj pra tek. Indava, por ai një vogël indava. Përkohësisht. Mirë, vlente sepse ishin siç thatë ju 9 fjalë që Po janë 2 fjalë më vete. Fjalori kam më vete, secili më vete. Treshave.
Fjala e tretë është fjala, dëgjoj fjalën tani kontaminimi, i kontaminuar, uji i kontaminuar, kontaminimi është ndotja, por është dhe molepsia. Fjala moleps rrezikon, pra kjo është fjala e tretë, moleps, që ka për sinonim fjalën infektoj, e cila fjalë ka hyrë në gjuhën shqipe, po është shumë e bukur moleps, të paktën tingëllon bukur, edhe në poezi, edhe në prozë, tingëllon bukur. Megjithëse shenjon një dukuri të pakëndshme, molepse. Uji moleps është uji i ndotur. Është kjo dialektore, profesor? Moleps... Këtë diçka që ta gjenim... Unë nuk ja fus kot tani, po imagjinoj veri juglindjen. Po, se është honeps, janë këto fjalët moleps, honeps... Nuk e përfityroj një shkodran duke thënë i molepsjen, në përdorim të saj. Uji i molepsun, do e imagjinoj në gegrishte, në gegërishte ose në gegrishte. Jo, po, kam përshtypjen që nëse do ta fusim në përdorim, do ta vinim në punë si fjalë, ajo pastaj natyrisht që do të përfshin të gjithë territorin, po. Siç kontaminim është nga erseka në Malzin kur e përdorim aq keq. Po, tamam. Sepse fjala kur përdoret bëhet e natyrshme. Për shembull, mua fjala prodhim ka filluar të tingëlloj e panatyrshme. Sepse është produkt. Bombardohet veshje dhe duket e panatyrshme. Po ti përdorësh janë natyrshme. Si fjala, më tha dhe një dikush që kishte ndjekur emisionin, fjala kips për kips që folën bashkë, për sozi. Po. Fjala kips kur e përdor Kipsi ti. Jo, është edhe është mirë kur dikujt do t'i duhet të hap fjalorin të shikoj se çfarë po flet. Po fjalorin e gjuhës shqipe ama. Shqipe, po, sigurisht. Mirë, kalojmë te fjala e katërt atëherë. Atëherë, fjala e katërt është fjala mpiks. Mpiks. Që rrezikon të zhduket, të bjerë në fondin, ta shoh veten në fondin pasiv të gjuhës, në vend të, domethënë mpiks person goditjen, ndoshta vdekjepruse, nga fjala koaguloj. Koagulimi i gjakut, mpiks gjak, ngriu. Që da themi? Mpiks, u trash se gjaku dhe ngriu. Një bie gjak, mpikset. Rreziku është tek familja e fjalëve. Pra, mpikset do zëvendësohet me koagulohet, mpiksja e gjakut do zëvendësohet me koagulim dhe gjak i mpiksur do zëvendësohet me gjak i koaguluar. Ky është problemi. Problemi i madh është që dëmtohet gjithë vargu i fjalëve. Megjithatë ka përshtypjen profesor që si fjalë po reziston gjithsesi, sepse e kam ndeshur shumë rrallë si këtë fjalë tuaj që ju thoni. E kam thënë shpesh në mjekësi. Në mjekësi, në kontekstin mjekësor përdoret gjithsesi koagulim në fakt. Koagulim i gjakut. Unë kuptoj që është term gjysmë teknik, por kur ti si mjek del dhe para publikut të gjerë shpjegon një dukuri që ka të bëjë me mpiksjen e gjakut, duhet të thuash mpiksja e gjakut. Po. Sepse po flet për të shërbyer, po themi një publiku që ndoshta s'ka diplom mjekësor. Po si puna e hepatitit, ka njerëz tash nga që luftohet në marrëdhëniet seksuale, paralajmëron njerëzit për hepatitin, për sëmundjet seksualisht të përcjellshme, luftohet, bëhet, tregohet kujdes lidhur me këto sëmundjet pashërueshme ose vdekjepruse si sida ose hepatiti B ose hepatiti C akoma keq. Për publikun e gjerë duhet patjetër kur flasim në mjekët të përdorim fjalën, pse mos përdorim fjalën verdhëza. Verdhëza, pastaj në term teknik, verdhëza e tipit B, tipit A, verdhëza, mund ta themi. Unë kam dëgjuar një fjalë ta themi rënd tjetër, po mund ta them dëgjoj, ta them rënd tjetër, nuk vetëm. Dakor. Mbajmë për shtator. Kam shumë artikull, Okej, jemi te fjala e fundit. Fjala e fundit dhe jo më e pakta është fjala paksoj. Po njëkohësisht dhe fjala ul, edhe fjala thjeshtoj, dhe fjala zvogloj, që po të tëra këto fjalë, 4 fjalë pra, po konkurohen nga fjala reduktoj. Reduktoj, e vërtet. E përdorim në mënyrë abuzive, në mënyrë tepruar. Edhe minimizoj është... Po, minimizoj, po minimale ka ju, minimizoj, maksimalizoj, se i ka kompjuteri këto.
Po, e vërtet. E thjeshton, e të kur ekranin, e zjeron, e të kur dhe e zjeron. Minimumi dhe maksimumi janë njohur si dy skaje, po themi të kësaj. Po paksoj pra, po. Kështu që në vend themi do të reduktohen shpenzimet për etjera, themi, do paksohen, do ulen shpenzimet. Po për shembull, kur dikush po themi redukton rëndësinë e një fakti? Po, e zvoglon rëndësinë. E zvoglon pra. Që mund të hidhemi e thjeshton. Kemi për shembull kur kemi një problem, një çështje, dhe themi, ti po e thjeshton këtë problem, po e thjeshton këtë problem. Ose ka dhe thjeshtëzon, është më e fortë akoma. Por kur kemi një hartë, duam ta kurim hartën, ose një fotografi të bëjmë, të angushtojmë, që do them duhet reduktuar harta, të reduktojmë hartën, zvogloj. E vërtet. Po, por është për shkak edhe të njëri fenomen. Zvogloje, kur kemi hapur disa Windows, disa dritare në ekranin e kompjuterit, zvogloje, zmagoje. Një mënyrë, një projekt mund të ishte, nuk është asnjëherë tepërbom, po vende ndryshme bëjnë edhe këtë gjë, që po themi aplikacione të ndryshme apo formate të ndryshme të mëdha përkthehen, standardizohen në gjuhën e tyre dhe pastaj publiku t'i jepet ai version i duhur i shqip dhe dal nga dal, siç kemi thënë, mësohen me të dhe fillojnë edhe e përdorin. Fjala save to save. Save thuhen fillim. Fillim thuaj save. Pastaj pa nga pak reagon gjua, është organizmi i gjallë gjua, është interesant. Hop, ka hyrë tani, ruaje, regjistroje, ruaje, po. Me që të lash një gjë që më kishte bërë përshtypje, sepse e hasa disa herë javën e kaluar, njerëz ndryshëm të respektuar që i dëgjoj që të përdorin fjalën bashkëndaj. Le të bashkëndajmë, është një përdorimi i tepërt. Dhe eksaktësisht pra, sepse është ajo që ju po thoni. I tepruar për shkak se dikush më tha, jo, më kundërshtoi dhe më tha, siç është mund të jetosh dhe të bashkëjetosh apo veprosh dhe të bashkëveprosh, tash një sekond. Se këto mund t'i bësh dhe vetëm, mund të jetosh i vetëm apo të veprosh i vetëm, po s'mund ta ndash diçka vetëm me vetëm. Kështu që, por edhe pastaj më duket se i rash këtë, po është italishtja ku condividere, dhe këta ekspozohen ndoshta ndaj asaj gjuhë për një kohë gjatë dhe pastaj duan ta. Kjo është arsyeja themelore e kësaj dukurie. Por ka shumë të tilla, për shembull bashkëmoshatar. Ka edhe në fjalor, çfarë kupti? Po moshatar, sa ndryshimi ka? Jemi moshatar dhe jemi bashkëmoshatar. Sa ndryshimi ka? Asnjë ndryshim s'ka. Po ka pas një formulë dikush që pra nuk sjell kuptim në vlerë kuptimore të shtuar. Ka pasur një përkysh një temë që ta prekim mbasi mbaroj me fjalët e veçanta. Një kritike arti ishte kritike shumë e mirë. Një fjali e sajnë për shumë përshtypje, po ka 20 vjet përpara. Fliste për marrëdhënien e autorit, e shkrimtarit, e romancerit, e poetit me personazhin ka krijuar një. Bashkëmarrëdhënia tani. Mbani fort, marrëdhënia tash. Bashkëmarrëdhënia reciproke. Midis. Duket sikur i thua gjë. 4 herë, po. 4 herë. Bashkëmarrëdhënia reciproke. Po për ta dhënë idenë më fort, më profesor, pasi se kupton ti. Kishte një mur aty pranë për ta goditur me kohë. Dhe e fundit me që të kemi këtu, vura edhe janë dhe njerëzit që nuk pinë një kafe, por konsumojnë një kafe, apo nuk kanë një petull, por konsumojnë petull. Ajde ikim konsumojnë, po. Konsumojnë drekën. Në media. Çfarë konsumoni në mëngjes? Çfarë konsumoni për të lutur? Po mungon natyrshmëria. Natyrshëm, thjesht dhe natyrshëm. Ha, pi. Çfarë hani mëngjes, çfarë pini mëngjes? Janë dy fjalë shumë të bukura dhe të shkurtra. Ha dhe pi, nuk kanë më shumë tek konsum. Jo se pretendojnë që kjo fjalë është më e shkurtër, më praktike. A kush e di se ndoshta se si e konsumon, ndoshta nuk e ha. Atëra këtu lidh problemi. Ndoshta nuk përtypen. Nuk përtypen. Po to Çongoli ka një inspektor kurti që e ka në shumë romanet e tij, do ngarkojmë Fatosin, shkruaj një roman e ti caktoi për detyrë. Zotit Kurti të zbuloj. Çfarë konsumon? Çfarë është ajo gjëja që konsumon? Ka një gjë këtu se. Ka një gjë. Ja, ai ka ndërtuar gjithë kripet e zet, i fjalës ka një gjë këtu, ka shprehjes, ka një gjë këtu. Ç'ka aty? Mirë. Si do rrim një muaj pa u parë, po do rrim një muaj pa. Do na marrim do prishaformi, do jemi në kontakt gjithsesi, do takohemi në shtator me profesor Tupen, gjithçka që profesori ka patur dhe ka thënë këtu në Dita Jonë, mund ta gjeni në faqen e A2CNN të tëra programet, të tëra emisionet. Vërtet ja vlen që të jidhni një vështrim, të mësojmë që të gjithë të mbajmë shënim sepse edhe sikur edhe pak fjalë, por do të thotë që ja kemi dalë dhe kemi bërë qoftë diçka të vogël. Vërtet faleminderit profesor, edhe verë të mbarë. Unë ju falenderoj me gjithë zemër, edhe me gjithë mendje. Shumë. Gjithashtu. Do të kthehemi mbas pak.
Okej, do të kthehemi një tani në Dita Jonë për të folur pak për rrjetet sociale, disa prej gjërave interesante që janë dushin na ka sjell që atje. Atë që kemi mundur të vjelim nga kjo vreshtëria jonë e madhe përsa i takon këtyre ditëve të nxehta, ku shumica janë me pushime dhe askush nuk poston më, por janë të pakt kryesisht emrat e opozitës, ata që ndalen tek problematika që ata i shohin shumë madhore për Shqipërinë dhe duan që të nëpërmjet rrjeteve sociale të fitojnë edhe vëmendjen e mbar popullit. I radhës është mund të jemi në plazh, po celularet i kemi me vete. Kam përshtypjen që mbeten shumë aktive edhe pse emisione mbyllen, televizionet janë aq më shumë sezon, po. Tani sepse s'kan më hapësira ndoshta. Kështu duhet të ndodhë, të thonë ju. Por praktikisht jo, sepse kanë filluar të bëhen më intim politikanët tanë, por njëkohësisht artistët edhe gjithë. Të gati shamine? Po, patjetër. Ka pasur një prononësim 2 ditë më parë të ambasadorit të Bashkimit Evropian Luigi Soreka, i cili tha ndër të tjera se çështja e teatrit takon autoriteteve dhe dikastereve përkatëse që të merren dhe të marrin një vendim në lidhje me atë. Madje Komisioni Evropian, thot ai, e ka dhënë një vendim të ngjashëm në lidhje me teatrin dhe unë nuk dua të prononcohem dhe nuk dua ta bëj pjesë të ligjëratës time diçka të tillë. Mirë po, shumica ndër opozitarët e pak të gjë si një anësim dhe aneksim të gabuar të zotit Soreka kur vjen çështjat e teatrit që nuk zgjodhi rrugën e popullit. Pati një reagim gjithashtu jo vetëm nga Lulzim Basha, por edhe nga Lëvizja Socialiste për Integrim, ku i kërkonin të gjithë ambasadorëve në Shqipëri që tani më të mbanin rrugën e të drejtës dhe jo të aneksoheshin duke i bërë elozhe qeverisë apo disa politikanëve, sikur se thonin ata. Një ndër ta i vonuar 2 ditë më pas, gati, le të themi, është edhe zoti Sali Berisha, i cili nëpërmjet një statusi të gjatë në Facebook shpjegon në mënyra të ndryshme sepse zoti Soreka apo çdo kush tjetër do duhet të mbante një tjetër qëndrim kur vjen puna tek teatri, duke pasur parasysh edhe zaptimin, sikurse e quan ai, të mbi 8000 metrave që do i bëhet pronës publike për të ndërtuar aty kullat në një ligj, sikurse thot zoti Berisha, që u nis me një emër të një kompanie ndërtuese, sikurse është Fusha, dhe pasi u ngritën një sër zërash kundra, automatikisht u hodh poshtë për të rihapur tenderi, por mbeti posërish ligji Fusha, thjesht u hoq emri dhe mbetet çdo gjë sikurse është. Sikurse e nisa ai çastin e fjalimit të gjatë në Facebook, qëllimi nuk është të theksoj se prononcimi i ndjeshëm në vlerësimin tim ishte anësim i gabuar, sekundër anësim dhe i gabuar ishte dhe sqarimi i tij të keq kuptuarit nga media, thot zoti Berisha. Çështja e teatrit, pavarësisht nga polemikat politike, në të vërtetën e saj për çdo njeri që është interesuar që të di, është çështje vjedhje, grabitje nga mafia qeveritare dhe ajo ndërtimit në të cilën Fusho Qeveria dhe Fusho Bashkia e Tiranës grabisi një sipërfaqe të madhe trulli pron publike 9000 m2 në zemër të Tiranës për ta shndërruar atë në kulla mega lavatriçe për të larë së paku 200 milion euro narko euro, e cilëson ai. Pra kemi të bëjmë me një mega aferë mafioze korruptive vjedhje të hapur të tokës bashkë në zemër të Tiranës. Komisioni Evropian, dhe kjo është pika që ka dashur të ndalet kur vjen puna te zoti Soreka, ndërhyri dhe u shpreh se ligji Fusha shkelte konkurrencën e ndershme, për çka unë e falenderoj dhe kërkoj që të zbatohen parimet e transparencës në prokurimet publike. Një ligj tjetër, po Fusha, por pa emri Fusha, që të bëjë të mundur këtë grabitje të tokës publike nga mafia qeveritare dhe ajo e ndërtimit, u miratua dhe përsëri u hap tenderi për të vazhduar më pas se çfarë vijoi dhe ne të gjithë e dim këtë gjë pasi kemi informuar publikun në mënyrë koherente se çfarë ndodh me këtë. E lëm pas çështjen e kundër përgjigjes për sa i takon teatrit, kalojmë tek lajmi i djeshëm që ishte ndalimi i hyrjes në Shtetet Bashkuara të Amerikës të ishkrye bashkiaku të Durrësit, zotit Vangjush Dako dhe familjes së tij. Lulzim Basha ka reaguar në rrjetin social Facebook ku thotë se është lajm i mirë që Shtetet e Bashkuara ka shpallur non grata Vangjush Dakon për përfshirjen në raste të mëdha korrupsioni. Vangjush Dako nuk është vetëm një politikan i korruptuar, shkruan ai. Ai është pjesë e krimit të organizuar në bashkëpunim me cilin vodi zgjedhjet për llogarit pushtetit të Edi Ramës. Si shpërblim, Vangjush Dako i dorëzoi krimit të organizuar kontrollin ekonomik dhe politik të Bashkisë së Durrësit. Përpara ligjit dhe kushtetutës, Edi Rama zgjodhi gjithmonë Dakon, thotë Basha, edhe ku gazeta gjermane Bild tregoi bashkëpunimin direkt me krimin e organizuar për të blerë zgjedhjet e 2017-s. E mbyll citatin e tij, largimi i Edi Ramës është zgjidhja për të shkëputur lidhjet e politikës me krimin për të vënë qeverinë në interes të qytetarëve, jo të krimit dhe të oligarkëve me të cilët vjet çdo ditë shqiptarët. Pati zhvillime, pa mund të thuash. Jo, më bën përshtypje që zoti Basha sheh edhe lajmin e keq në atë dhe përdor një retorikë që është përdorur tani ka 6 muaj është e njëjta gjë. Kur dje ishte me të vërtet, po themi, një lajm i mirë në kuptimin e asaj që ndodhi dhe që flet vetë sepse
zgjedhja për ta bërë publik, po themi këtë ndalimin, është një zgjedhje e ndërgjegjshme e amerikanëve për ta diskredituar zotin Dako politikisht dhe ky është një lajm i mirë. Dhe le ta shijojmë një lajm të mirë ku politikanë të korruptuar shënohen me gisht dhe thonë ju zotëri jeni në mega afera, sepse atë thotë ai në korrupsion. Po, sigurisht. Domethënës, pra korrupsion të nivelit lartë, të madh. Po, dhe faktikisht e tillë është. Ndoshta disi pasi shkon këtij lajmi Agronduka i Partisë Agrare Ambientaliste, kur thot ndër të tjera që shumë kujt deklaratat, qëndrimet dhe akuzat e opozitës mund të kenë tingëlluar si pjesë e betejës së politikës për pushtet, por pas përgjimeve të Bild, vendimi i Dash është një provë e qartë se betejë jon për zgjedhje të lira dhe të ndershme është e drejtë dhe duhet vijojë deri në fund me çdo kusht dhe me çdo kosto. Kjo nuk është përballje me një individ, por me një grupim të strukturuar, shembja e cili do të vijojë vetëm fal bashkimit të opozitës dhe hapjes së saj. Shumë shpejt. Non grata do të shpallet e gjithë rilindja, paralajmëron ai përderisa ka ndalur tani më përgjimet dhe ne presim të tjera prononcime nga Departamenti Amerikan i Shtetit. Sikurse e the ti dhe sikurse ju a thashë edhe gjatë fleshave informative, është një zgjedhje sekretarit amerikan të shtetit që ta bëj këtë lajm publik, por fare mirë mund t'ja kishte dërguar edhe vetë familjes Dako në zarf, duke thënë që ju nuk lejoni dhe çdo gjë ishte mbyllur aty. Ndërrojmë temë, do vijojmë më tutje, vazhdojnë akuzat kur vjen puna tek opozita, ka pasur reagime edhe në lidhje me konstituimin e këshillave bashkiak, por njëkohësisht edhe kryetarëve të bashkive, nëpërmjet Lëvizjes Socialiste për Integrim, Petrit Vasili ka dashur që të japë edhe opinionin e tij në lidhje me këtë çështje. Ju lutem kalojmë pak tek postimi i radhës. Vendimet e gjykatës së Durrësit, thot ai, për votimet moniste të bashkisë janë asgjësimi i shtetit ligjor. 13 tetori e vetmja rrugë. Tani më gjithnjë më shumë ne kemi një qëndrim të opozitës që është pro 13 tetorit, por nga ana tjetër askush nuk merr një hap konkret. Kryeministri në daljen e dieshme, sikur se ju thashë edhe gjatë flesheve informative, ka bërë një tjetër thirrje për dialog, por pa vënë kushte dhe tani le të bisedojmë sikur se tha ai për 2021-shin, nga ana tjetër presidenti në daljen e tij publike, por edhe opozita nëpërmjet eksponentëve të saj në rrjetet sociale i ka mëshuar gjithnjë më shumë idesë 13 tetorit, por për zgjedhje trepalshe, sikurse presidenti ka dashur që ti dekretoj. Pra presidenciale, ato parlamentare dhe lokale që të bëhet mirë dhe populli me këtë rast të mund të zgjedh drejtuesit e tij. Është interesante që flitet, sidomos për këto tre palshet, se ato dy palshet e para sikur shumica ishte dakord që s'është dhe ata i kanë gjëra ndorë sepse përfaqësojnë autoritetet, duam apo s'duam. Edhe po kjo presidencialja ku s'ka as kuadër ligjor për të bërë zgjedhje presidenciale është si një ëndër në diell. Po, por duhet ta pranojmë që zgjedhjet presidenciale, një president i zgjedhur nga populli është një temë e vjetër tani më në Shqipëri, ku është kërkuar her pas here që mos të zgjidhen më në parlament presidenti, por zgjidhet nga populli. 13 tetor mund të ndodhte natyrisht, por në 13 tetor është e pamundur me kërkon ndryshime kushtetuese, nuk bëhet. Gjithsesi. Me rregull po, por ne kemi parë që çdo gjë bëhet në politikë. E lëm Petrit Vasilin, kalojmë më tutje atëherë. Okej, zhvendosim më tutje. Aulan Balla ka dashur që ta thyej këtë jehonën e opozitës, duke uruar fatëmbar çdo kujt që vendoset tani më në karrigen e re të bashkive respektive. Punë të mbarë, thot ai, Këshillit Bashkiak dhe kryetarit Bashkisë Kavajrit Jan Krajli në shërbim të popullit Kavajas. Më 30 qershor në Kavaj dhe në gjithë Shqipërinë fitoi shteti, fitoi qytetaria, fitoi shpresa, humbi antishteti, humbi rëmuja, humbi dhe balta. Tani pa humbur kohë Bashkia Kavaj të përmbush pritshmëritë e njerëzve, duke filluar qysh nesër me mbledhjen e Këshillit Bashkiak me miratimin e ndihmës ekonomike për familjet në nevojë. Aulan Balla, kujtojmë që është një lider politik i zonës së juglindjes dhe nuk ka lidhje me Kavajën, por gjithsesi ka dashur që të shtojë jehonën e zëvendësimit të Këshillave Bashkiak, por edhe kryetarëve Ka dhënë pra mbështetjen e tij kryetarit të ri të Kavajës. Patjetër, është gjithmonë është mirë t'ia për zemër gjithsecili. Do ndalemi tani tek një çështje që nuk ka lidhje. Ne jemi në këtë krizën politike që ndodh në vendin tonë, por gjithmonë, sikurse thot Roberto Saviano, një shkrimtar mjaft i njohur në Itali, ka një mënyrë këndvështrimi të ndryshme për çdo situatë. Dhe e tillë mund të konsiderohet edhe muri ndarës që ndan Shtetet e Bashkuara me Meksikën, ku sipas dy artistëve që kanë dashur të bëjnë një instalacion të mrekullueshëm në hekurat mbajtës të saj, çdo gjë shihet ndryshe dhe nëpërmjet një video ai ka dashur ta reklamojë këtë, kur shkruan gjithashtu me tekst që muri që ndan Meksikën me Shtetet e Bashkuara të Amerikës është transformuar për disa metra të tij në një park lojrash dhe në një vend qetësimi dhe relaksi.
pikërisht këto mbajtëset e hekurit që ndajnë miliona mira familje nga njëra anë në anën tjetër, janë kthyer tani në mbajtëse të disa lisharseve të fëmijëve ku ata lëkunden njëri me tjetrin, dhe në qoftë se i bëjmë play kësaj video do shohim që fëmijët janë duke u argëtuar dhe është një policë që ruan aty nga të dyja anët e kufijve. Sa bukur pra fëmijët është ai muri. Nuk e di, mund bëjmë një analogji me murin e Berlinit, apo që nda mund të ndanë të dy Gjermanit, këtu ndanë Amerikën me Meksikën, por ama fëmijët thua se janë bashkë, janë shok, edhe pse ai muri therrës është gardë në këtë rast, është ta arrin dhe të shihen me një tjetrin. Është sa bukur komunikojnë dhe janë duke luajtur së bashku, dhe atë që politika e ndan, fëmijët e bashkojnë në mënyrë tepër natyrale, ashtu siç mund ta bëjnë vetëm ata. Vërtet shumë e bukur. Dhe u bë shumë interesante në fund. Faleminderit për këtë. Kjo ishte. Më në fund diçka interesante. Vërtet super. Gjithsesi, mirë, faleminderit Erion që ishe me ne edhe sot. Shkëputemi për vetëm shumë pak dhe më pas do të bëjmë një analizë të shkurtër të këtyre edhe të ditës së kaluar, sepse ka patur zhvillime gjithsesi, por jo vetëm të politikës sonë. Do të jemi me redaktorin e Mapos, Anton Palushi këtu në studion ton. Mbas pak rikthehemi edhe një vështrim tjetër tek fotot e një më parë. Anton Palushi, shkrimtar i gazetës Mapa, na bashkohet sot në studio për të folur pak për politikën e këtyre 6 muajve. Ne jemi duke bërë mbylljet, siç i thon zonja Zotrin, kjo është java e fundit e Dita Jonë për këtë sezon, kështu që duam të shikojmë në hedhim një vështrim pra mbrapa se çfarë përfaqësoi ky vit në politik, por duam ta nisim, Anton, mirë se ka ardhur. Me lajmin e ditës së djeshme, që nuk ishte as konferenca për shtypje e Zotit Rama, as tërmeti apokaliptik i Zotit Meta, por ishte shpallje nga departamenti i shtetit i Vangjush Dakos, një person që nuk dëshirohet në Amerikë. Çfarë mendon se vjen nga kjo? Çfarë sjell kjo të re? Ka ndonjë gjë që se dinin? Nga një pikpamje tregon se sa e paparashikueshme është politika shqiptare, situata politike në Shqipëri. Ditën kur kryeministri shqiptar del flet për 2-3 orë përpara mediave, krijon një panoramë të tillë ku krijohet ideja sikur gjërat janë shumë mirë ose Zoti Rama nuk do vi fort entuziast. Mua më krijoi përshtypjen se ai e dinte që ky lajm do dilte dje. Po nuk jam i sigurt për këtë, është thjesht përshtypja ime. Po nuk më duk fort i gëzuar. Duhet të diçka kishte në mendje pas atyre komunikimeve me gazetarë. Nuk e di, nuk e lexova në këtë mënyrë. Është e mundur që ta kishte dieni për këtë, por mënyra se si na e ka prezantuar gjithë panoramën politike gjatë kësaj kohe, nuk të jep përshtypjen që e dinte ose sepse është një lajm shumë i rëndë, domethënë po ta analizosh në thellësi është një lajm shumë i rëndë. Dhe për paradoks, në mënyrë paradoksale vjen pasi kryeministri shqiptar u ka thënë shqiptarëve që unë mund t'ju ndaloj ju daljen nga Shqipëria, do të shkojnë Kuks, tha kuksianëve ju nuk do shkonin në Angli, shkojnë Kurbin, tha ju skifterave ju nuk do të shkonin në Itali që të vidhni, dhe tani ndodh me një eksponent të rëndësishëm të partisë tij, ose që është edhe krau i djathtë i tij si kryetar bashkie, si kryeministër. Dhe kjo tregon në një farë mënyrë që ai ose nuk e ka ditur, ose ka qenë ose nuk ka ditur ta përgatisë terrenin. Sepse është folur për këtë. Është folur, madje zoti Dakos është pyetur në të kaluarën, por nuk ka pasur një deklarim siç ndodhi dje nga departamenti. E mbaj mend në opinion, i kanë drejtuar një pyetje nëse dinte ai një gjë, nëse mund të thonte apo jo.
Ata nuk digjë dhe situaciona në shkallojnë këtë. Dako ka folur për këtë histori, ka treguar që i është refuzuar viza dhe e ka minimizuar si histori duke thënë që pas 6 muajsh unë do ta rimarr vizën dhe e ka bërë që një problem të vogël, por nuk është historia e vizës, është fakti që ky akt personal i Departamentit të Shtetit, i kreut Departamentit të Shtetit lidhet me faktin që ai është në akuzë për korrupsion, domethënë Departamenti i Shtetit thotë që ka dhëna besueshme për këtë gjë dhe kështu që nuk është se jemi në një situatë ku ai pak aty po i ndalohet hyrja në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Po i thuhet shqiptarëve që edhe politikës shqiptarë që ky njeri ka bërë korrupsion, është i lirë, është i mbështetur nga kryeministri juaj dhe ky është thelbi i gjithë gjë. Duke qenë se siç e thatë edhe ju, Departamenti i Shtetit thotë qartë për arsyeën pse zoti Dako dhe familja e tij janë persona non grata në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pra është arsyeja e qartë e korrupsionit. Dhe ata e thonë këtë gjë shumë hapur dhe shumë qartë, pak edhe për aty CNN e kanë thënë. Ky fakt, si thua, është një fakt i të cilin opozita shpeshherë e ka artikuluar, nuk është se për ne tingëllon diçka e re. Por ndërkohë në anën tjetër kemi patur kryeministrin Rama, i cili edhe pse nuk e rikandidoi zotin Dako, por ama ka thënë që Durrësi nuk mund të kishte kryetar bashkie më të mirë, Durrësi ka përfituar shumë. Pra, në një farë mënyrë nuk është se distancoi apo mbajti qëndrim ndaj Dakos. Tani ti si shikon këto dy qëndrime? Kur në mes kemi pikërisht këtë vendim të Departamentit Amerikan të Shtetit. Pra duket sikur po çon më tepër ujë në mullirin e opozitës ky fakt apo jo? Ne abstrahojmë dhe bëjmë pak a shumë analizë psikologjike. Përpiqemi të lexojmë shenjat e kryeministit ose por në të vërtetë mënyra se si është drejtuar bashkia e Durrësit ose akuzat që janë ngritur ndaj zotit Dako nuk është se ndryshojnë shumë nga mënyra se si është drejtuar Tirana ose si është drejtuar Shqipëria gjatë kësaj kohe. Kështu që kryeministi shqiptar nuk mendoj se do ta ndjejë veten komod pas këtyre akuzave, sepse zoti Dako është akuzuar për lidhje me bandat, për betonizim të qytetit, për shkatrim të arshëgimisë historike dhe kulturore të qytetit, për manipulim zgjedhor dhe këto akuza nuk është se janë bërë vetëm zotit Dako, janë bërë edhe eksponentëve tjerë të rëndësishëm të Partisë Socialiste dhe vetë kryeministri është gjendur shpesh në mesin e këtyre akuzave, kështu që ai nuk është mendoj se duhet jetë komod në këtë situatë. Prandaj edhe ai nxitimi për të shkuar dje tek mbrëm tek konstituimi i Këshillit Bashkiak të Tiranës ishte një sinjal për treguar se në të vërtetë to janë akuza që u bën njerëzve që janë marrë me qytetet, me menaxhimin e qyteteve, kur menaxhimi i qyteteve është prapë sërish në akuzë, sepse kemi rastin e teatrit kombëtar, por nuk është se për të thënë zemër, vetes dhe për të thënë zemër edhe aktorëve tjerë të rëndësishëm të pushtetit vendor në Shqipëri. Po ndoja të pyesë për këtë. Pse tani? Pse mendon se tani? Sepse që është e qëllimshme, që amerikanët e dinë shumë mirë që ajo do të shkaktojë dëm politik për Partinë Socialiste që ka pasur në qytetin e dytë më të rëndësishëm të Shqipërisë, portin më të madh të Shqipërisë, këtë person që qëndroi atje për 3 mandate. Kryeministri zbetuar edhe 500 herë të tjera do e vija, thoshte, sepse i ka qëndruar Dakos si një njeri i zoti, akullore etj. Pse tani kjo grush në stomak zotit Rama, po themi, ose politikisht gjithmonë klasë? Sepse amerikanët po përpiqen të japin sinjale tek shqiptarët që ata janë vendosur në një fushë, në zbatimin e dhe nuk mbajnë krah. Nuk mbajnë krah. Pra duan të japin një sinjal se ata janë të vendosur, zgjidhja që u ofrojnë shqiptarëve janë zgjidhjet institucionale, sepse ky është ligj amerikan. Ata po zbatojnë një ligj amerikan dhe u thon shqiptarëve që ju në këtë moment jeni të ligj që zbatoni ligjet tuaja. Po paralajmërojnë atë që pritet ndodhë në tetor në vazhdim kur të ngrihen strukturat e reja drejtësisë, më saktësisht struktura antikorrupsion. Është një risk për SPAK-un? Mendoj se po. Domethënë, po të shohësh intervistën e fundit të drejtuesit të KLP-s, zotit Gendi Ibrahimi, ai thotë që SPAK do e nis punën me dosjen e zotit Llalla, i cili është personi i parë që është dezinjuar nga Departamenti i Shtetit. Dhe mund të pasohet ndoshta mendon nga sepse amerikanët po tregojnë para mbi Shqipëria është në mes të kësaj historie, sepse këto arte të dezinjuara të Departamentit të Shtetit kanë për protagonist aktor shqiptar. I pari ka dalë vetëm për zotin Llalla publikisht, pastaj doli për zotin Tomdoshi, pastaj për dhe jam kurioz edhe do të shikoj pak në këtë nëse dizenjohen për shembull zyrtar të tjerë në vende të tjera të botës apo janë duke e përdorur këtë për Shqipërinë për të bërë këtë po themi ndërhyrje në politikën e korruptuar të domethënë por të dizenjuar deri tani janë 3 aktorë shqiptarë dhe
Shqipëria është e vetmja që përbën një reformë të natyrës sui generis në drejtësi dhe ndoshta ky është një orientues. Sepse ne gjithë kemi pikpyetjet tona nga do nis pak. Domethënë ka kaq shumë për të kapur ose ku do e fus dorën, si thua, ta i thesi më. Dhe tani si duket kemi një orientim që ja ku mund ta fusni dorën ose ku. Jepni si thua disa instruktime që shikoni këtu. Ndoshta është kjo, nuk e di me saktësi, por mund spekuloj. Nesër është gusht, është një gusht, por gjithsesi duket që tetori është shumë afër. 13 tetori nuk është aq larg. Si e parashikon këtë 13 tetor? Nga një ran kemi presidentin Meta i cili kërkon zgjedhje të 3 fishta. Në krahun e opozitës Basha nuk është daq i vendosur dhe nuk është se po shprehur definitivisht për 13 tetorin, por kemi Mediun e Partisë Republikane, kemi LSI-n e cila tani më duket që po e mendon dhe konsideron 13 tetorin. Si e shikon, sepse duket sikur nuk ka një vendim të unifikuar qoftë nga opozita, natyrisht Rama mendon për 2021-shin, por që si e mendon, si e parashikon 13 tetorin, çfarë do të ndodhë? Nga ajo që deklarojnë publikisht aktorët kryesor, le të kuptosh që nuk do ketë asnjë ndryshim, domethënë faktën nga ajo që deklaroi kryeministri dhe aktorët e tjerë. Kryeministri është shprehur që nuk e merr parasysh më 13 tetorin. Dhe presioni që po i bën presidenti Meta është duke vendosur një afat tjetër që është i rëndësishëm për shqiptarët. 19 tetor. Dhe me atë që deklaroi kryeministri një ditë më përpara, kuptohet që historia e nisjes negociatave nuk është më e rëndësishme për të, sepse ai pretendon se i ka përmbushur detyrimet teknike dhe tani është një histori politike në duart e Bashkimit Evropian. Kurse unë mendoj se nuk është më një histori politike ose një çështje e bërshme me Bashkimin Evropian, por vazhdon të jetë gjithmonë një histori politike e shqiptarëve, sepse nuk mund të pretendosh që vendimi i Këshillit Evropian, i cili është gjithmonë vendim politik, të jetë thuaç është vendim teknik. Nuk mund të jetë vendim teknik, sepse që nga koha kur del progres raporti deri tani mund të rrjedhin shumë ujë. Mund bëjnë zgjedhje si ato 30 qershorit, mund të ndodhin gjëra shumë të rënda dhe ata do marrin vendim politik, sepse kanë marrë gjithmonë vendime politike. Pa ndihmon ky 13 tetor këtë vendim politik për qenë pozitiv? Në rast se nuk do ketë reflektim, e tha vetë komisioneri i përgjigjerimit Johannes Hahn, atëherë Shqipëria nuk do marrë drejtë jeshile. Kriza politike, situata politike është ndërlidhur me këtë moment. Natyrisht, po këtë do të të pyes, sepse shihet që nuk ka vullnet për këtë 13 tetor dhe majoranca ka edhe gurin edhe arrën në këtë pikë ku ajo vendos, ajo i ka autoritetet, ajo ka institucionet dhe thotë zgjedhjet sapo u bën. Ilir Meta mund të thotë çfarë doj, zoti Rama duket i vendosur në këtë dhe me gjasa 13 tetorit do të jetë ditë pushimi, nuk do të jetë ditë zgjedhjesh. Ti e mendon 13 tetorin si një datë rëndësishme ku ne duhet shkojmë në zgjedhje apo e mendon këtë si një numër që është vënë atje për që këta burrat të sillen rrotull dhe të vazhdojnë diskursin? Më shumë është kjo e fundit. Domethënë ka një presion që palët shkojnë drejt një marrëveshje, nuk ka rëndësi do të jetë 13 tetori, do të ketë një formulë tjetër por 13 tetori është vetëm si një numër, domethënë, si një orientim. Se zoti Meta Këmguçi duhet bërë një javë para 18 tetorit. Por presioni është që palët të shkojnë drejt një zgjidhje politike, domethënë, dhe mund të jetë 13 tetori, mund të jetë një datë tjetër, mund të gjejë një zgjidhje, por ti ke fjalën për një dakordsi, pra që do të realizohet përpara 19 tetorit, mendon? Sepse atëherë do të kishte edhe vlera. Por në rast se opozita do të binte në një dakordsi, po them pavarësisht çfarë ofron zoti Rama, do të binte që ajo të punonte politikisht për majorancën për t'i ofruar asaj hapjen e negociatave që do të ishte pastaj një po themi kualifikim merit që i takonte majorancës. Por nga ana tjetër ajo mund të marrë një shkëmbim, një zgjidhje tjetër. Po varet çfarë merr në këmbim. Në këmbim. Presim për ta parë. Sigurisht, kemi shumë për të parë, siç jam tetori shumë afër, por jam i sigurt që përpara tetorit do të ketë zhvillime të tjera pavarësisht. Ju në po nuk merrni pushime verore, nuk e mbyllni gazeta apo jo? Ne marrim pak, po gazeta vazhdon të rregullisht. Shumë mirë. Do të jetë shumë. Anton Palushi, zonja Zotrin, kryeredaktor i gazetës Mampo, mik i programit tonë, her pas here vim dhe flasim për politikën këtu bashkë me Antonin. Këtë ta kemi ju një fundi për këtë sezon, por do të takojmë në vjesht. Vazhdojmë me shumë kënaqësi. Dakor, mirë, aty jemi në fund të programit, që diçka për këtë ditë të mërkurë, këtu në Dita Jonë, ishim drejt për drejt nga ora 7 deri tani në rreth orës 8:49 minuta, do të jetë Alba Lishani mbas pak me informacionet e ditarit. Ne takohemi përsëri nesër në orën 7. Është e enjte, do të flasim për kulturë, kam përshtypjen, kështu që gjithsesi qëndroni me ne për qëndruar të informuar dhe jo vetëm këtu në Dita Jonë. Edhe për udhëtime nesër, po kemi shumë tema interesante. Na ndiqni. Unë jam Aulona Minga. Dhe unë jam Blendi Salaj. Për të parë të gjitha videot e emisionit ton, klikoni subscribe. Regjistroni.